kuadrin e projektit European Cosmopolitanism and Sites of Memory for Generations, sot Universiteti Marin Barleti organizon konferencën ndërkombëtare Revisiting Collective Memory in Albania. Shqipëria me një histori të pasur të jetës saj ka dhe një memori të vetë vitare. Ajo kujton në çdo hap mpresat e pashlyera të jetës saj dhe me kënaqësi për pikët e shqiptarëve kundër shtypjes për liri, kundër diktaturës për dinjitet e demokraci, kundër krimeve dhe njerëzimit për respekt e dashurinë njerëzore, ndaj kombeve të tjerë të persekutuar deri në ekstrem dhe shprehjen e ndjenjave njerëzore të solidaritetit dhe miqësisë. Në këtë kuptim, Universiteti Marin Barleti është krenar për vendin e vet sot, kur përpiqet të realizojë krah për krah me homologët e vet evropian këtë projekt të mrekullueshëm në kuadrin e Institutit Shqiptar të Çështjeve Publike. Të nderuar kolegë universitar, do të ditë projektit Shqipëria me sy të vëmendjen e Universitetit Marin Barleti do t'ju tregoj ju aspektet më kryesore të kujtesës së tij nga historia e afërt e treçare të shekullit kaluar. Në këtë rast, duke pasur nderin të hap të konferencë të nderuar pjesëmarrës, më lejoni të përshëndes dhe falenderoj për prezencën e tij, autoritetin e respektuar dhe shkëlqësinë e tij zotin Ettore Sekuj, ambasadori i Bashkimit Evropian në Shqipëri. Natyrisht përshëndes dhe miratimin për pjesëmarrjet që kanë dhënë zotrinj ministra që të cilët i presim të jenë së shpejti në pjesënesh. Zotin Abram Debuis, ministër këshilltar i ambasadës së Izraelit në vendin tonë, zotin Violet Stanika, ambasadori i Rumanisë, zotin Janosh Kuzar, ambasadori i Hungarisë, si dhe për vlerësimin që kanë bërë këtij aktiviteti. Më lejoni gjithashtu të uroj mirëseardhje dhe punë të mbarë së bashku me ne përfaqësuesve të nderuar të universiteteve bashkëpunëtore me projekt, së pari liderit projektit Universitetit Bolonja Forli, përfaqësuar nga iniciatorja dhe koordinatorja e projektit zonja Maura Bernard, dhe pjesëtarëve të tjerë, Universitetit Kalabrisë, përfaqësuar nga zoti Paolo Cohen, Universitetit Teramos, përfaqësuar nga zonja Fausta Gado, Universitetit Zagrebit, përfaqësuar nga zoti Dražen Dadić, Universitetit Tushja, përfaqësuar nga Tomaso Delera, Universitetit Triestjes me kontribut të Emilio Kokko, si dhe gjithë pjesëmarrëse të tjerë, kumtonjës, referues, dëshmues të ngjarjeve që do të realizojnë qëllimet e kësaj konference, gjithashtu dhe aktivatorit të këtij projekti, moderatorit seancës të tanishme, antarit të Trustee Board të Universitetit Marin Barleti, zoti Paolo Rashë. Sukses e konferencës, sukses e projektit në emër të Universitetit Marin Barleti, dhe më lejoni të jap fjalën për të moderuar seancën e parë, zotit Paolo Rashë. Mirëmëngjes bisedët e gjithëve. Ndoshta ky fjalimi im është pa zakontë, me fjalë, por sepse normalisht janë autoritete përpara meje, por mendova që ishte nevojshme të them dy fjalët rreth projektit, në mënyrë të tillë që të gjithë ju që jeni të pranishëm në këtë konferencë të merrni vesh dhe të dini për çfarë është ky projekti. Atëherë nuk duhet në mënyrë të heq punimeve tona, që po i japim tani e që duke parë programin, gjykoj që do të jenë mjaft interesante dhe me vlerë. Kjo gjë vlen qoftë për argumentet që do trajtohen në lidhje me Holokaustin e ebrejve, si dhe për të tjerë ata që kanë të bëjnë me diktaturat e ndryshme që pllakosen kontinentin tonë evropian gjatë shekullit të kaluar. Ashtu edhe për cilësinë e veçantë të forësve, të gjithë njohës dhe hostet dhe shpitare të drejt për drejt ose të shtrejt të tematikave të konferencës të sotme. Konferencë sotme është një nga aktivitetet parashikuara nga projekti ECOSMeG, i nxitur edhe i financuar nga Bashkimi Evropian në dobit të përkujtesës aktive europiane, e cila ka si qëllim afrimin e brezave të rinj europiane tek çështja e përkujtesës.
Projekti ka zënë fill në dhjetor 2012 dhe u dëniqet nga Universiteti Bolonjës, Kampusi Forlis, në bashkëpunim me Universitetin e Kalabrisë dhe Teramos, Itali, me Universitetin e Zagrebit, Kroaci, si dhe me Universitetin Marin Barleti, në Shqipëri. Shkurtesa ECOSMeG do të thotë European Cosmopolitanism and Sites of Memory Through Generations. Kosmopolitizëm europian edhe vendet e përkujtesës ndërpreza. Pike parë që karakterizon atë është të bësh aktual kosmopolitizmin, duke zëvendësuar me këtë idenë e universalizmit të mëparshëm. Ndoshta, të dyja këto fjalët mund të duken si të barabarta për sa i përket kuptimit të tyre, por megjithatë jemi të bindur se fjala kosmopolitizëm përfaqëson një rrjedhje të re mendimi, i cili lidhet ngushtë me përkujtesën e shohamit së të dyja luftrave botërore, si dhe të përmjekjeve të ndodhura në vendet e shtypura nga regjime totalitare. Per ne, ky mendim kosmopolitan rrënjoset me kulturën evropiane, pasi besojmë se Europa përfaqëson një ide edhe një qasje të veçantë bashkësore ndaj problemeve të botës së sotme. Gjithashtu jemi të bindur se për të vënë në jetë të kosmopolitizëm të ri, duhet marrë parasysh vendet që batin me vetë shenja ose dhe damkosjet e përkujtesës, së bashku me analizën e jetës e përditshme në po këto vendet. E kjo, për të kuptuar mënyrën se si e gjitha shkatë në mësimer, ndodhi në të tëra vendet e prekura prej saj. Mbrojtjen e të drejtave të njeriut, si dhe parandalimit dhe vënien në prej të genocidit. Permeteme, japim shumë rëndësi faktit që kjo punë të zhvillohet edhe në vendet e shtetet e vogla, ose me pak të prekura nga kjo dukuri. Në këtë mënyrë do të privilegjohet dhe mbledhja e historive të veçanta, si dhe përvojës e njerëzve të përfshirë në të, si elementet të mësore, si tullat të veçanta, të cilat edhe veç e veç, edhe bashkarisht, do të japin kontributin e tyre për ngritjen e ndërtesës së madhe të përkujtesës. Përveç kësaj, mendojmë se studimi ngjarjeve në këto vende të vogla ka interes të madh, pasi kështu do të hidhet dritë edhe mbi realitetet dytësore për rëndësinë e ngjarjeve, por edhe partësore për sa u përket lidhjeve që vetë këto kanë me evenimentet më kryesore që zhvilluan në gjithë kontinentin evropian. Për episodeve minore, rrjedhja e historisë shkon lartë dhe i nervohet me përkujtesën kolektive, si pjesë përbërëse e saj. Gjithashtu, e konsiderojmë këtë synim si një lloj mbikëqyrjeje të keq kuptimeve, të shprehura me dashje apo pa dashje, si dhe të mohimeve të qëllimshme të tragedive të shekullit të shkuar, të cilat mund të bien në vesh, sidomos brezave të rinj, deri diku me pak të përgatitur në krahasim me brezat me të rinj. Në kohën e sotme, ringjallja dhe shfaqja e antisemitizmit në shumë vendet e Europës është padyshim një shenjë shqetësuese. Ky fenomen duhet mbajtur vazhdimisht në kontroll, edhe në shkallë shtetësh, edhe në shkallë nivelesh më të ulta, në fshatra, qytete, shkolla, institucione, atje ku ndodhta nuk u jepet rëndësia e duhur mendimeve të tilla. Ose ato gjykohen thjesht as njanse të padërshme ose të parezitshme. Në fakt, mungesa e kujdesit ndaj gjithsaj është rësi, por bashkëmarrërisht të sjellë të populizmi, të shpërfilja për të përfunduar të racizmi. Pikërisht këto dukuri zotojmë i luftojmë me ato pak mjete që kemi në dispozicion, duke mos na munguar vullnesa për ta kryer këtë betejë në dobit të përforcimit të përkujtesës kolektive. It's a real pleasure to be here today with you. And I would like to start with a quotation from one of my favorite writers, Primo Levi. Talking about memory, he said that memory is a marvelous but fallacious instrument. The memories which lie within us are not carved in stone. Not only do they tend to become erased
as years go by. But often they change, they even increase by incorporating extraneous features. Somebody said that we do not learn from history. It is probably true. But it is possible to believe that the past has no bearing on our present and future. I believe not. And since we all clearly care about our present, in the telling and retelling the stories of our past, the events in question become stereotyped and selectively distorted as they become embedded in our collective memory. The event is gradually filtered and details forgotten. The significance of collective memory lies in the event, meaning not in the accuracy of the memory. Henri Bergson believed that there were two types of memory, intentional and spontaneous. Intentional memory consists of encoding a routine as an intentional, deliberate, discontinuous, quantitative act, such as memorizing a poem or a history lesson. It is about quantitative information. This information can be acquired by anyone. And there is a spontaneous memory, which is impromptu. It is formed as a byproduct. It is qualitative. You may remember a sound or a feeling from the day or something someone said. This could be in the back of your mind, behind the veil of intentional memory. Intentional memories fade with time as more relevant ones replace them. But the spontaneous memories will be in the background waiting for a trigger for the rest of your life. That will give you a personal experience. A few days ago, I was in a cafe and I heard a very strong explosion, which was, as you know, somebody destroying a building in Rue Passat. That explosion brought immediately, without control, to my mind several explosions of the same kind. I heard 6 years I spent in Afghanistan, in which I thought they were gone, and they were not. Remembering is only useful and meaningful if it is followed by understanding. It is understanding the critical kind of remembrance that we need in order to build the relationship with the past that serves the present and future. Several times, history repeated itself in the demonstration of man's capacity for destruction, in the demonstration of the consequences of animosity, nationalism, and the sense of supremacy that states sometimes have. In this sense, the European Union has a grand effort to stop the degeneration of history to a tragedy, and to build a very different kind of play. It is a bold statement of responsibility for our future. It was the trauma of war that gave Europe vision, focus, and resolution, not to allow another war and other horrifying tragedies, not allow fascism, and to never repeat persecution. May I stop a minute to welcome Minister Kumbal. Also on your behalf. The European Union speaks of our capacity to master our fate. As you know, the taking on of this responsibility and the success of the Union in building a lasting peace among previous foes was recently recognized by the granting of the Nobel Peace Prize. We believe that the discussion today can deeply contribute to explore the relationship between memory, the tragic memory of our history, and the achievements of our present, and the achievements of your European future. Thank you. Valendere Schumann, ambassador in segui per Partnerit, un personalist jam nëse dakord me çdo gjë që ka ambasadori, veçanërisht do më fiksua vëmendja dhe më shtu tek dy pika thelbësore për mendimin tim. Domethënë kur ambasadori tha që të kujtosh ka vlerë vetëm nëse domethënë kësaj
Kjo do të ndiqet nga kuptimi. Do të fakti që në vërtet ne kemi një aftësi si qenie njerëzore, do të thonë që kemi kujdesë me një fjalë. Por ama kjo kujdesë që kemi, do të thonë ka vlerë në momenti kur ne bëjmë edhe përpjekje për të kuptuar çfarë po kujtojmë. Do të thonë për të elaboruar, për të përpunuar çfarë po kujtojmë. Edhe një pikë tjetër që më ka pëlqyer shumë ka qenë kur ambasadori tha që Bashkimi Evropian po lufton edhe flet vazhdimisht pa vepredje sepse do të kjo që ndodhi të mos percepitet me. Edhe kjo është arsyeja kryesore do të për çmimin Nobel që mori në fakt Bashkimi Evropian. Edhe kjo është diçka që ndoshta sot e kësaj dite në botën tonë nuk kuptohet mirë, nuk kuptohet drejtësisht ndoshta. Do të nuk kuptohet drejtësisht roli i thelbësor, do të thosha, edhe i qëndësishëm që Bashkimi Evropian ka pasur gjatë këtyre dekadave, do të thonë nga momenti i ndërtimit të tij në fakt. Do të thonë Bashkimi Evropian është një hapësirë lirie, një hapësirë ku me të vërtetë secili, do të thonë me veçoritë e veta, me historitë e veta, do të thonë mund të përfshihet e mund të gjejë vendin e vet. Do të thonë kjo është me të vërtetë një inovacion i madhe, do të thonë për çfarë këtë historisë son evropiane. Edhe them që kjo gjë duhet të kuptuar në të zonë kombëtare që janë. Faleminderit zoti kryetar i seancës, dhe atë fjalën si ministre, por ndërkohë kam një lloj emocioni të veçantë për të qenë në një auditor universiteti që është habitati im natural. Tema sigurisht që më tërhet, jo thjesht si ministre, por edhe si studiuse dhe qytetare angazhuar e këtij vendi. E kaluara nuk ka vdekur, është e origjinal. Madje ajo as ka shkuar. Jetoj me të, sepse marrëdhëniet që shoqëria ndërton me kohën, kthehen më shpesh drejt së kaluarës se sa drejt ardhmes, duke lënë kësaj të fundit më shumë veprimin se sa reflektim. Por edhe veprimi i së ardhmes ndikohet nga mënyra se si sillet ykëtejsa kolektive. Në këtë kuptim të e fundit, me rëndësi për jetën e audiencave kulturore, edhe reflektimin e saj, dhe në fundit edhe me emancipimin e saj të vendishëm. Kthimi te memoria kolektive është detyrë morale e çdo gjenerate e re, që gatitet të jetë protagoniste e jetës në çdo vend. Në Shqipëri kjo stafetë bëhet më vështirë kësaj. Bëhet edhe me kuptim plot. Pasi për fat keq Shqipëria ende nuk ka zgjidhur problemet e saj me të kaluarën. Apo ndryshe, me memoria kam vështirë të ndaj nëse do të flas më shumë si ministre apo si njeri që vjen nga bota akademike, para zemrën e nga. Ndoshta do të thotë se dëshmitarët e gjallë kanë shkuar në emocionet e tyre të mbasin dikimin. Jo rastësisht historik më të mira i shëndetit, ndërsa memoria kolektive është në një veprim rrezik i fshirjes, i bjerjes, apo i harrimit, por burim qartësie për të sotme dhe për të ardhmen. Dhe përsëri e them që arti shqiptar ka shumë punë për të bërë, për të reflektuar dhe shumë pyetjeve që na vijnë nga muzgu i pyetjes kolektive që sot shfaqet rrëndon në formë memoaresh dhe ditaresh, që gjitha do të jenë vërteta. Por i mbetet kohës ta provojmë. Por jo vetëm kaq. Edhe ne që i lexojmë, priremi shpejt të marrim dhe shpesh të marrim të gjitha si detyrë. Me taka që mund të në një kontekst të tillë, përse ende nuk e kemi të konsoliduar ndoshta shkollën e historiografisë, e cila do të teste paralel me memorinë kolektive, por pa mos e mësuar për kësaj fundit. Ktu me rëndësi përfshirja e kërive në debate dhe vënia e tyre në qendër të këtyre debateve, të çdo fushë dije dhe sidomos përfshirja në nxitje e tyre drejt temave të tilla, pa vështirësi edhe të artit. Kombëtare do të thosha, jo sepse kjo pretendojnë që të ekzistohet. Në Italinë tonë, për shkak të Italinë time nuk ekziston, por ama ekziston një leximi
I historisë, do të që bashkëndahet në ngjarjet kryesore nga Takimi. Kjo është ajo që ndoshta mundon sot eksercitin e Shqipërisë. Tash jam fjalës ambasadorit të Rumanisë, zoti Viorel Starca. Nderuar zoti rektor, nderuar zoti ministër, të dashur anëtarë të trupit akademik, nderuar mik, zoti ambasador Vitorës së Kuin, të dashur student. Pas fjalët të mbarë nga zoti rektor, nga zoti Rago, nga zoti ambasador së Kuin, nga zonja ministër Kumbaro, në jam pak në vështirësi dhe më lejoni të rrëfej në mënyrë shumë të shkurtër vetëm pjesëmarrjes në Rumani midis 24-62. Në fakt, luftëtari janë kundër komunist I fundit ka qenë I vrarë në Malë në vjeshtës I vitit 62. Tani, çfarë ka qenë komunizmi në Rumani, në shumë parë pjesa më e vlefshëm e oficerëve. Atëherë ka përgatitur rënja I mbretit nga troni. Por në një kohë dhe ka marrë fuqia me një thjeshtësi relative në fakt. Por në një kohë ka bërë gabime ideologjike. Sepse përjashtuar nga ushtri, oficerët më të vlefshëm ka qenë transformuar në kundërshtar. Në një kohë sistemi abuziv I taksave ndaj fshatarët ka transformuar fshatarët nga kundërshtar. Dhe jo pjesa më e varfër e fshatarëve, por pjesa më e pasur. I një gjë me rinjia studentore. I një gjë me partia politike. Atëherë, në Rumani ka grumbulluar kushte të brendshëm për një rezistencë kundër komuniste, si ka qenë edhe në Shqipëri. Mundi martirazhe, mundi dëshmorët të kombit shqiptar në luftën kundër komunizmit. Por, çfarë ka qenë I veçantë për rezistenca kundër komunizmit në Rumani? Ana e armatosura. Ne dim shumë mirë tani trazira kundër komuniste dhe kundër sovjetike në Hungaria në 56. Dim shumë mirë çfarë ka ndodhur në Çekoslovakia në 68. Por në Rumani nuk kemi patur evenimentat e izoluar dhe spektakolare. Kemi patur një rezistencë armatosur kundër komunizmit në një periudhë e gjatë. Nga 44 deri 62. Një gjë tjetër, një gabim ideologjik I komunistëve në atë kohë. Në 44 ushtria rumune në luftë kundër sovjetikëve në atë kohë ka përgatitur unitete ushtare territoriale për rezistencë mbrapa frontit. Dhe çfarë ka ndodhur me këto unitete? Pas Rumania ka ndryshuar kambi dhe ka filluar lufta me sovjetikët kundër gjermanëve, NKVD-u në Rumani ka vazhduar përgjimi I atyre të cilën kanë luftuar kundër ushtrisë sovjetike. Pak më pak, për disa muaj, më kuptoni, atëre ka ndryshuar edhe një pjesë e trupave e forcave speciale si ju theni tani në luftëtar kundër komunizmit. Dhe ata kanë qenë I trajnuar, kanë patur arme, gjermanët kanë lejuar, kur kanë larguar nga Rumania, kanë lejuar depozita me arme, dhe
Për këto arsye kemi pasur kushtet edhe nga ana doktrinale, nga ana intelektuale, edhe nga ana praktike për një rezistencë të armatosur kundër komunistëve. Ka qenë në të gjithë teritorit i Rumanisë. Dhe unë kam data për çdo region, nuk besoj që jeni të interesuar tani. Por, çfarë është interesant? Pjesa më e madhe e rezistencës armatosur kundër komunistëve ka qenë në e një zona të cilën ka qenë më të zhvilluar nga pikpamje shoqërore dhe ekonomike. Atëherë ka qenë Bukovina, Transilvania dhe Banati në kufirin me Jugoslavia. Ka qenë zona më e pasur e Rumanisë e një kohë ka qenë në kushtim austriak dhe hungarez, të cilën kanë zhvilluar një shoqat civil. Dhe për këtë arsye në këto tre zona kemi organizata më të shumta për rezistencë të armatosur kundër komunistëve. Këto janë kushtet, por çfarë është karakteri i luftës e armatosur kundër komunistëve në Rumani? Sipas pjesëmarrëve në këto rezistencë kanë qenë tre karakteristike. Karakteri nacional, kombëtar. Nuk ka qenë karakter partijak. Në të njëjtë njësi luftarake kanë qenë edhe ushtar, edhe student, edhe antar të Partisë Liberale ose të organizata fetare, sepse shumë pristërin nga kisha ortodokse dhe kisha greko-katolike kanë marrë pjesë në luftë. Është karakteri fetar. Shumë pjesëmarrët në luftë pastaj kanë shkuar në Burg dhe nga Burg kanë shkuar për monastir, si ju themi? Manastir, në manastir. Atëherë ka qenë një ndenje religioze, një ndjenje fetare shumë të thella mes luftëtarëve të armatosur kundër komunistëve. Dhe karakteri pro-monarkik, pro-mbretëror. Është një karakter pro-mbretëror i hapur dhe kemi edhe betime nga antarët e grupeve të armatosura kundër komunizmit, të cilën betojnë që lufton ushtria ruse, lufton kundër tradhtarët, ateut dhe lufton për mbreti Mihaj I parë. Sipas burimeve nga sekuritate, nga sigurimi rumun, kanë qenë rreth 1300 grupe të armatosura në lufta kundër komunizmit. Por besoj që është esagjeruar për sekuritate të marrë merit. Nëse ka qenë disa qindra, është mjaft. Por t'ju tregoj çfarë ka ndodhur vetëm me një grup. Në FGR kanë qenë 3 grupe, por do t'ju flas shumë pak vetëm për një grup. Është një grup për jo më shumë se sa 40 persona. Në Tërgu Muresh, për shembull kemi grup me 350 persona. Të mos flasim për zona me bataliona territoriale, cili është diçka tjetër. Por në FGR, çfarë ju kam treguar më parë, një grup me 50 persona ka mbuluar një zonë malësore me 100 km gjatësi dhe 60 km gjerësi. Është vetëm zonë malore. Dhe ka marrë mbështetje nga të gjithë familja në zonë. Ka qenë edhe trasta. Por
Përgjithësisht, familja në fshatra masore ka mbështetur lëvizja e armatosura në zona fëgërash. Pas rënja e grupit, pas distrukturimi i grupit, 1.000 familje, jo 1.000 persona, 1.000 familje kanë qenë persekutuar nga regjimi komunist. Me burë, me të tjera. 1.000 familje. Atjere, nëse ju bëni një matje, për çfarë ka ndodhur në nivelin teritorit, ju keni kuptuar masakri i prodhuar nga komunist ndaj popullsia rumune vetëm për çështja e rezistencës së armatosura, sepse kanë qenë edhe forme të tjera për persekutim. Në sekuritate, dosja për ky grup, vetëm për ky grup, është 29.000 faqe, vetëm për ky grup. Dhe është pjesërisht, sepse mbulon vetëm operacione nga një anë e Malit, por grupi ka operuar edhe nga ana e tjetër i Malit. Dhe vetëm për disa ngjyre, jo për të gjithë çfarë ka bërë grupi. Ju mund të merrni një ide si ka qenë niveli ose niveli i rezistencës armatosur komuniste kundër komunizmi në Rumani. Por është gjithmonë një pyetje. Ka merituar? Meritohet? Jo. Dhe si ka përgjigjur një bjetuar, për ne është një heroj legjendar tani, për jeta personale nuk meritohet, sepse të gjithë mira familje kanë qenë të shkatëruar. Nuk ka merituar për jeta personale. Për jeta kombëtare, por Rumania si shtete, si ide, ka merituar, sepse ai është heroi tonë i luftës kundër komunizmit, ka thënë janë momente në histori kur për ndjetesës së vendit disa duhet të sakrifikohet vetë. Dhe besoj që edhe këtu në Shqipëria kemi shumë shembuj të ngjashëm me këto histori rezistencës armatosura në Rumani. Ju falenderoj. Thank you. Good morning, Boker Tov, and thank you everybody. Todarama, grazie for l'invitation. My pronunciation in Albanian is very bad. ECOSMeG, as Oleg already said, it's a small European remembrance active citizenship project. Small but ambitious. The idea is not only to envisage a future, but to build a future together. And the future are new generations. They discuss, they listen to each other through boundaries, not only disciplinary ones, and they try to narrate memories. Thank you, young one, one generation to another. A particular thanking to Albania and to Tirana, because today, and we already perceived this in the words of those who spoke up to now, today it's a crucial step, not only for the continuity of the ECOSMeG project, Cicero pro domo sua, if I may use Latin, but I think for this common walk, for this common traveling memory and future of young people, Albania, with its beautiful record in its Jewish history, Albania with its painful, not still resolved communist memories,
Albania with its search for the future. Albania is really crucial today. But Albania is crucial because it makes us practically understand to which extent Raymond Aron was right. We all have an intellectual temptation to generalize. So, we come from a bad century of very bad totalitarianisms, a dark night in which all cows are black, and so where are we? Has lent itself to evil realization. We Europeans must not forget this, otherwise we don't understand our common history. Bring together different aspects of memory in history. And, well, Paolo Rado was saying, in a cosmopolitan perspective, but which? The totalitarianisms, however different we have behind us, are not the failure of the same pride. But we have to envisage the path. And Mr. Napolitano is very helpful. But let me be proud also of being a Jew. Has Jewish memory anything to tell us? Yes. I think Jewish memory is telling us something about a grounded, traveling cosmopolitanism. We, the Jews, since the year 70 and for sure until the year 1948, have been used to go traveling around. In drawing up this new geography, this traveling cosmopolitanism, we had a chronological challenge, as Ambassador Sequi was telling us, and this has much to do with the perspective of the active remembrance, new strands and programs. Can we envisage as a relevant chronology for Europe only 1945, end of the Second World War, and 1989, and the Cold War, and what happened, for instance, in the mid-70s, in Spain, in Portugal, in Greece, here nearby. I think we have to work at a geography, an existential and chronological geography of transitions, and to be able to narrate transitions together, as the Romanian ambassador was doing, is a huge challenge which the young people have to pick up. But as far as narratives are concerned, we have another even greater challenge in front of us. Europe is a peaceful reality. But let's tell us frankly, we don't have the narrative corresponding to the reality of peace, of 70 years of peace in Europe. This is a cultural challenge. How can Europe tell herself and tell others about peace if Europe itself doesn't have the narrative of peace to pass from generation to generation? We must not be scared. Europe is strong in this. But we have to set up to this task. We have to set up to the narrative of transition and the narrative of Piers Hammermans, who had been speaking about good memory. So I went there and asked him, Professor, but what do you mean by good memory? A memory which retains everything, or a reconciled memory? And he stared at me a minute in silence. I said,
mi si è rotto l'attacco delle scarpe. Alessandra will say something about this international exposition saying about Jews, so then you can have a look and also have the coffee while The second is please, Cizia and Alessandra don't speak yet perfect English, so I will speak on behalf of them. Art is a quite serious thing, because art has to do with creativity, and thus with freedom. So in single contexts, art, who makes art and who works in art are people who somehow give measure the limits of freedom in single contexts. So this is the way we started this project. And the early roots of this project were deepened in 2006, 2007. And afterwards, with some seminaries on art and museums in the Shoah. And later on, the first exhibition, 2009, took place. The name of the exhibition and the scientific roots is this one, or these ones. That is vedere l'altro in Italian, and vedere la Shoah means to see who is the other, means to see the Shoah as well. But this can exchange easily with a calembour. To see the Shoah means as well to see who is the other. Watch out, please. By now we have reached the third edition of this photographic contest. We are now in charge of a patrimony of over 100 pictures, or over 100 photographs. So what you see here is an anthology, florilege of this patrimony, and it has been exhibited before at the University of Kalabrisë. It has been exhibited in the Ferramonti concentration camp here. I really thank the rector of the Marin Barleti for hosting it here, and our thanks goes as well to Professor Doriadiano, because he immediately accepted to host it in Marin Barleti, as well to Agnesa, the architect Agnesa is here as well, helping us in helping Cizia and Alessandra to put it on. Basically speaking, our first clue was scientific. Then it became immediately didactic, because regarding to the ones who made this little dream come true was their first challenge as a young curators of art. So they challenged themselves with Roberto Sottile, who is not here, in putting up these exhibitions, several exhibitions. Beside, in parentheses, into brackets, this exhibition right after will go on the 25th of, this is news for you as well. We'll go to the Accademia di Brera, the Brera Academy, on the 25th of April, the most famous academy in Italy. So, first of all, scientific, then didactic, they had to challenge themselves in something true. And third and last one, the public. Every work of art is a challenge to the public. Enlarges the sensitivity of the public and institutions on a single theme. In our case, this theme is art of the Shoah. After Adorno, as many of you know, there has been a big deal. It was moral, ethical, to deal in a poetic way with the Shoah. Many said no. Still today, there's some, let's say, counterpoint of view. The true fact is that still today, many artists, not only witnesses, deal with the art of the Shoah. Great artists, like you just said, great artists like Peter Eisenman, great artists
like, for instance, again, Maurizio Catellano, just to make reference to an Italian one. So this is another way, of course, not a new way, it's another way. And I want to point out that, of course, there are high-level and medium-level works here. And let me just point out the 3 winners of the exhibitions, because there is also a prize connected, which is given by the SPCGL Trade Union. So the first winner in the 2009 edition, over here, Silvia Allegri. The second winner is over there, Raffaella Miniri. Stolpersteine is the first one, right up here, up this one here, which is it's an exercitation, it's an exercise on this work of art, Stolpersteine. I don't know how to translate it. Is stone where you fall. He's a German author called Gunther Demnig, who made this several times in Europe, and Raffaella Miniri wanted to work on this, like, you should fall, you should notice it, but in fact you don't do it. So there is somebody who just passes by. This is winner. Is again Valentina Cosco. That is to meet together, and that's important to me. Okay, so just to point out 3 among the probably the best. Thank you very much. Welcome everybody to this first panel dedicated to the Jews in Albania. The first part will be, let's say, academic one with references to professors, and then we will have a second part of the testimonies regarding Jews in Albania. I would like to give the floor to Vice Ambassador of Israel in Tirana, Mr. Abraham Lev Lewis, for making an opening speech regarding Jews in general in Albania. The floor is yours. Thank you very much. Ladies and gentlemen, I would like to thank first the organizers of this program, ECOSMeG project, and the Marin Barleti University for hosting it. I'm very proud and moved to have this action against hostile forces. And how can we educate the future generations not to forget and to create a collective memory that will stay on in the future? These special attributes and elements of culture and tradition that are embedded in the Albanian psyche must be integrated at all levels of education around the world. Kujtesa ime do të ishte ajo që tha pak më përpara Doriani, që ndihmë Tiranës zyrtare dhe qytetarëve shqiptar ndaj problemin të ebrejve gjatë luftës botërore, por dhe përpara saj. Transmetimi i historisë, moshumbja kujtesës historike të një populli, do të thoja, është domosdoshmëri. Ambasadori humanist pak më përpara në kuptimin e tij na dha një pasqyrë shumë të shpejtë të asaj çka ndodhur në Rumani mbas luftës së dytë botërore. Unë do të flas për atë çka ndodhi gjatë luftës së dytë botërore. Por gjithsesi, asnjëra periudhë nuk do një vit vetë natyrës dhe arriti të largohej për Shtetet e Bashkuara. Do të thotë që e gjithë kjo që ka ndodhur në vitet 20-30 nuk ishte si të mos ndodhte në vitet e luftës. Por për hir të vërtetës na duhet të pranojmë, dhe kjo është vërtetuar në dokumente, që dhe pushtimi italian nuk solli ndryshim thelbësor në qëndrimin ndaj problemit të ebrejve. Administrata italiane, pushtimi që ishte italian dhe shqiptar së bashku,
vazhduam të përçojmë këtë frymë të dëmshurisë, do ta përdorja këtë fjalë, të mirëkuptimit dhe të paqes ndaj këtyre njerëzve në nevojë. Familjet e Florës dhe të Durrësit, të Delvinës e Gjirokastës vazhduan jetën e tyre krejt normal. Në shtetat shqiptar bënin të çdo në pushim. Sepse ishte një drejt që atyre ju takonte ta bënin. Kishte rastin që kërkonin që shtëpia t'i kthenin në sinagoga, siç është rasti në Durrës. Nuk është ndërtesë e veçantë, por është një shtëpi që ku kryen ritet fetare të këtyre njerëzve. Kampi Beratit, ne ka kamp në Berat, as në Kavaj, as në Fier. Kampet si kemi neve në kujtesën tonë të kampeve lagreve naziste, jo nuk janë vetëm domicilio coato, nëse mund të përdorim këtë fjalë. Sepse ata njerëz kanë të drejtë të lëvizin. Një pjesëtar i familjes Kantozi që vinin nga Serbia, komuniteti hebraik i Serbisë është eliminuar i gjithi, përveç atyre që mund të kalojnë kufirin shqiptaro, po themi jugoslav, në pas 41-shit, është goxha në veri, erdhe në Prishtina, erdhe në këtej. Kantozi kërkon leje të shkojnë në Prishtinë se kam hallën atje ende akoma. Që është më përshtypje. Një tjetër kërkon thotë vi shkoj vizitohen në Tiranë, nga Beratit vinë në Tiranë. Nëse ka njerëz që ishin internim, do kishte shansin të vinë vizitoheshin tek mjeku në Tiranë. Fëmijët shkonin në shkollë. Dasma, fotografi kemi nga ajo periudhë, po shumë pak. Nga familje që shpëtoi është familja Mandili, fotografi, sepse këtu e kemi, do t'ju flasi pak më vonë, familja Mandili vjen nga Serbia, pikërisht nga Serbia. Fatkeqësia jonë, si shqiptar, përveç se periudhës së luftës, ne kemi dhe periudhën e pas luftës, kujtesa jonë në të ne duhet bazohemi shumë te kujtesa. Se do thoni juve? Fatkeqësisht për ata që janë huaj këtu, ndoshta nuk arrin ta kuptojnë, por për shqiptarët të pasur të një kamere, të një aparati fotografik, praktikisht është një ëndër. Ndoshta dhe ëndër nuk e shikonin. Shumë pak familje zotronin të gjë kaq magjike. Fiksimin në celuloid të një ngjarje, të një figure. Ne sot heqim shumë intim për ta pasqyruar, përveç se dokumenti nga një dokumenti shumë i thatë, janë vetëm fjalë. Imazhit jem shumë, ne nuk kemi. Kemi shumë pak në këtë drejtim. Kështu që na mbeten gjithë dokumentet, dhe duke shkruar dokumentet, ne do t'i lexoj një shumë interesante. Nën prefekti, Zener Prodani, është familja kompozitorit Akin Prodani, sepse dani shumë personazhe dhe familje që janë gjithmonë të njohura në Shqipëri. Prefekti i Tiranës, Zener Prodani, thotë, kërkon t'i sigurohen shpenzimet e udhëtimit zonës Sandro Sarkozy, e cila thotë është hungareze, është shumë e vogël, e varfër, dhe ka nevojë urgjente për të udhëtuar për në Korçë. Zonja Sarkozy. Unë e mora si shembull, ndoshta s'ka as pak lidhje me presidentin francez, Nicolas Sarkozy. Po duke ditur që ai është nga Hungaria, babai i tij, edhe kjo zonë nga Hungaria ka udhëtuar për në Shqipëri. Dhe është viti 1943. Një zonë që prefekti kujdeset se nuk ka para t'i sigurojnë makinë. Në cilin vend të Europës do të bëhet kjo? Askund besoj. Absolutisht në asnjë vend. Dokumentet janë të shumta, por fati i këtyre njerëzve ju rezervoi edhe papritura as pak të këndshme. Disa prej tyre, siç është rasti Jacques Arditis nga Shkodra, kërkon dhe do të bëj studime njëherë në Torino, pastaj thot në Grenoble, po flas viti 42-43, një djalë që i takon këtij komuniteti që u thon nga një shtet në tjetrin, ku gjithnjësh merret si kokë natyrisht,
përfundoi keq, nuk u kthye më në Shqipëri, kuptohet. Pati prej tyre që u bashkuan me forca partizane, ka luftuar, ka dhe dëshmor të luftës në aty komunitet. Pati dhe të tjerë pastaj që nuk arritën të largohen nga Shqipëria, nuk deshën, ose nuk arritën. Të tjerë janë ata që ishin të vendosur në Shqipëri prej dekadash, e quajnë në Shqipëri ardhën me tyre. Nuk ikën. Kanë ikur në 91-shin kur dhe shqiptarët ikën nga Shqipëria. Kështu që janë të mistifikuar në këtë drejtim. Nga Shqipëria u larguan ata që kishin ardhur në vitet 20-30 dhe gjatë luftës. U larguan të farë misioneve aleate, farë Circolo Garibaldi, rrethi demokratik Giuseppe Garibaldi, të cilët i morën në mbrojtje dhe u larguan në fillim për Itali dhe pastaj një pjesë për tyre për Izrael. Pati të tjerë që mbetën këtu, për arsye se ndoshta s'kishin ku të shkonin më. Stanislav Zagrebit është një prej tyre që mbeti këtu. Mendoj që është ardheu i dytë, mendoj që shërbimet që ishte bërë Shqipërisë dhe shqiptarëve ishin të jashtëzakonshme, por fakti i tij ishte shumë tragjik. Nuk ndroi jetë në torturat e kampeve të përqendrimit, ndroi jetë në torturat e komunizmit. Ndroi jetë në vitin 1947. Arsyeja askush nuk e di. Sepse ai nuk ishte përzierë as me luftën, as kundra luftës. Ky për vetëm punën e tij si shkencëtar. Ndroi jetë gjatë marrjes me Tusit. E njëjta gjë i ndodhi doktori mjekut Nathan Shakter, nga Rumania, i martuar me një shqiptare, nënën ishte në vetën në Bukuresht, ajo kishte ndruar jetë, vazhdoi të jetojë këtu, ndroi jetë, pasi vari veten gjatë marrjes me Tusi. Të tjerë do u burgosën, si të gjithë shqiptarët. Do të thotë nuk është bërë në një përjashtim për ta, nuk u kanë se ishin ebrejë. Jo, absolutisht. U kanë si njerëz të rrezikshëm. Regjimi këtë punë kishte. Problemi tjetër është që me shtetin e Izraelit, Shqipëria i ndërpreu marrëdhëniet duke cilësuar si një vasale të imperializmit amerikan, i cili ishte armiku i përballshëm e gjitha këto që ideologjia komuniste në vite, neve na ju shqeu. Në Olimpiadën e Shau të Zigenit, në Gjermaninë Perëndimore, në 1970-ën, kjo është personale, i madh ishte kryetari i ekipit të shahistëve, ekipit kombëtar. Në bazë të këtij averazhit, ekipit shqiptar i takonte të luante me Izraelin. Në tavolinë do të vjeshin dy flamuj, Izraeli dhe Shqipëria. Praktikisht ishte e pamundur të bëhesh një gjë e tillë. U krijua një incident diplomatik, sepse normal refuzimi duhet të ishte i justifikuar pse nuk luhet. U gjet një arsyetim marrëdhënie diplomatike pa u futur në udhite ideologjisë dhe nuk u luaj me Izraelin atëherë. Do të thotë që e kishin gjithnjë këtë problem dhe prandaj ju a them këtë sepse nuk mësohen në shkolla çfarë ne kishim bërë për këta njerëz të ardhur këtu në nevojë në ditët më të vështira që kalonte jo vetëm Europa, po e gjithë bota. Erdhën këtu, Nisëja nuk u harrua, sepse familjet e transmetuan nga babait, tek i biri dhe tek nipi, çfarë kishte ndodhur. Shpëtimi i tyre ka qenë diçka jashtëzakonshme, e cila është bërë, kuptohet, në një ndërthurje ka asaj që quaj shteti dhe qytetari. Nëse qytetari do ta kishte bërë si shumë vende të tjera të kallëzonte me gisht, ky është Juden, ky është Jahudia, ky është ebrej, ky është shumë, kuptohet që asnjëri prej tyre nuk ishte shpëtuar. Shtetarët shqiptarë nuk pranuan fillimin yllin e Davidit që ata detalloheshin. Në Shqipëri nuk ka pasur ligje raciale,
Dhe kjo shenjë në gjithë shtetet është përdorur, në Shqipëri jo. Qytetarët shqiptar refuzuan. Natyrisht u pranuan nga ata italianë nëse bënin këtë. Por të gjitha qytetarët shqiptar ndanë kafshatën e tyre një vend kaq i varfër për t'i mbajtur këta njerëz. Të njëjtën sjellje qytetari shqiptar pati dhe kjo është një lloj tjetër historie e këtij vendi të vogël me italianët që mbetën në Shqipëri. Pas kapitulimit të Italisë në 8 shtator 43, ata mbetën këtu. Nuk kishin jetimet këtu. Shumë prej tyre patën fate tragjike sepse u kapën nga ushtrit gjermane, por pjesa dërmuese u mbrojt dhe u mbatën këtu. Fati i tyre nuk që shumë i këndshëm për disa prej tyre, të cilët u mbajtën për të bërë punë të detyruar pas marrimit të luftës, por gjithsesi pjesa dërmuese ashtu me gjysmën e shpirt në përdëm arritën të riadhesona dhellën e tyre. Unë do të flisja shumë gjatë, sepse u mora gjithë të letra, por nuk i lexova, por gjithsesi historia e këtyre njerëzve do t'i përmendja dhe emra familjesh, por këtu janë përftuar edhe të tjerë që mund t'i thonë. Do të thoja që mjeku personal i familjes mbretërore Schlesinger, bashkë me vajzën e vet, ishte dhe drejtori i spitalit civil të Tiranës, doktor Ludovic Kalmari ndrojet këtu në vitet 70 që një mjek i jashtëzakonshëm ju shkrive. Domethënë lidhja që ne kemi patur dhe mirëkuptimi dhe sjellja e mirë ndaj tyre, pa i vëndishti që jeni ndryshe nga ne, sepse nuk kemi asnjë ndryshimi, bëri që ata ta ndjejnë veten mirë, aq sa mund ta ndjenin veten mirë dhe vetë neve shqiptarët në atë çfarë neve kaluam mbas luftës së dytë botërore. Weizmann, fotografi, përpjekjet për të bërë një koloni, një Palestinë të vogël në Shqipëri, dhe këto janë të gjitha të dokumentuara, meritojnë studime të mëtejshme, por që dhe nuk u realizuan gjithsesi. Ludovic Kalmari ndrojet i qetë në shtratin e tij, Venancio Loci, profesori maf, kirurgu jashtëzakonshëm, profesori gjithë kirurgëve që ne patëm mbas luftës, u ekzekutua në vitin 45, duke u konsideruar armik. Domethënë, fatet e njerëzve në luftë dhe pas luftës kanë qenë gjithmonë, kanë pasur edhe fate shumë tragjike. Unë i falenderoj edhe një herë Mauro de Bernard dhe të gjithë të tjerët, sepse të rinjt kanë nevojë të mësojnë, kanë nevojë të apretin, jo vetëm të dëgjojnë kujtime dhe kujtime, sepse themi vërtetën, hijet e zeza gjithmonë vinë rëndall, njerëz që mendojnë që mund të bëjnë prapë gjëra të tilla, mos kujtoni se nuk kanë dhënë, gjithmonë do të jetë, por fuqia e dijes dhe asaj që neve kemi kaluar duke e ditur mirë na bën dhe juve të paktën në të rinj të jeni më të qëndrueshëm në ato që bëni dhe që projektoni në të ardhmen. Neve brezi që e kaluan atë periudhë, sinqerisht mendojmë që kur kujtua kampi i Spaçit, e kemi bërë një miniaturë ato që keqin që kishim bërë edhe gjatë luftës. Gjëra që kanë qenë të pajustifikuara dhe sot duhet e të vjen gishti, ashtu siç e kishin bërë kolegët studentë, do të që na treguan në Kroaci, të famshmin varrezë u thuan para 2-3 muajsh, një varrezë e një kampi që ishte me gjithmonë një gjë që na ka dhënë me gojë hapur. Ne nuk e kemi bërë, kështu që këto takime janë shumë të mira për të shkëmbyer ide dhe për të dhënë një impuls akoma më shumë kësaj historie, cila ne historianët kemi bërë njerëzit më të stresuar, sepse gjithë kërkojnë nga neve, por të gjithë kemi nga një histori familjare dhe është e bukur ta transmetoni. Ju falenderoj një mirë për gjithë kërkuesit e ri. Unë do të kërkoja ndjesë edhe të panelistëve këtu për të bërë një ndërhyrje dhe për të ftuar zotin
megjithatë ka një pyetje nga profesori të shkollës besoj. Nuk ma të ngru të argon gati, po kam një pyetje për në libër. Rastësisht më dha një libër për ta redaktuar. Dy profesorë shqiptar shkojnë në Londër të hapën arkive. Në Londër? If you don't speak to the microphone, you cannot translate. Ta jam për përgjith. Profesor Simi, Rastësisht më dha një libër në dorë për ta redaktuar në anglisht, se u kam të përgjithë të tonë, përse dy profesorë shqiptarë, në kohën e Bolonjësit, pas u hapën 13 dokumenta, për përva kam kundër Izraeli, dhe mbretit zotë, thuhet në ato arkive, i British Files, që mbreti ka bërë propozim për të pasur një shtet të të bashkët shqiptarë dhe brejtë. Dokumentat janë në atë libër dhe mund të bërë shumë për studiu. Nuk e di se sa libër është në anisë, pa përësisht, po të planuar nga vetë hebrej, mirë do të që një shtet të bashkët që. Eci në profesion mjek, sot të zëri fondit të shëndetësisë, dhe të kërshëm sigurimi të desit shëndetësarë. Ka 5 vitesh, isha të rëmëris në Kalabrisë, ku një fushirisi me shoqe, më vjen të kërhon të vejtë internet për luksacionin e ti observatorial. Një gjendje të skajshme vargërije, nuk mund të blinde as materialet që uzonin për operacionin. Vite tek ministri asaj kohe, me gjithë ndërhyrjen, proteza dhe ca materialet tjera nuk ishin materialet të spitalit, dhe pacienti vazhdonte të ishte i qartë, vazhdonte një situatë goxha të rënduar shëndetësore. Në këto kushte, i propozoj dhe i kërkoj që një bazën e qëndrimit në Shqipëri, si më shumë që kisha dëgjuar shpesh herë historitë për një hebreje, të cilën ato e kishin mbajtur të shkrehuar gjatë luftës botërore në shpinë e tyre, madje kishin dhënë një emër shqiptar për kohën shpresa. Shtëpia e tyre duke qenë një shtëpi e madhe për masë sipërfaqe, gjysma e sipërfaqes u përdorte edhe nga gjermanët si rezidencë. Dhe por në ambientin, kur në gjysmën e shtëpisë si të ushërite një pjesë e forcave gjermane vetëm në qytetin tonë, në pjesën tjetër qëndronte hebrea e veshur në rroba shqiptare që jetonte në njëjtën ambientet me ta. E kërkuam nëpërmjet kryqit kuq, e gjetëm, bëm një letër në emër pacientit duke u drejtuar për një ndihmë, me qenë se mundësitë ekonomike nuk ishin, dhe në erdhën një përgjigje pozitive, ku duke njohur kontributin në proqen që ishte bërë nga shteti Izraelit, Muzeumi i Yad Vashemit njoftonte pacientin, mua si mjek dhe rekomandus, dhe djalin e tij për ta shoqëruar. Në pozicionin drejtor spitalit, po ishte aq më shumë një përvojë goxha hyrë në sistemin organizativ dhe të cilësisë të shërbimeve që ofrohen atje. U bën një ndërhyrje mrekullueshme, sot akoma pacienti është në gjendje shumë të mirë pas një komplikacion, nuk qalet në aeroport. U bë një protezë e cila ishte pjesë të saj porcelani dhe pjesë të saj qeliku. Gjithçka shkoi për mrekulli, por njëkohësisht u pata fatin dhe privilegjin që i shoqëruar nga një person i muzeumit, i quajtur Zet Natan, bëra mase do i thoja xhiron më të bukur historike dhe kulturore që kisha bërë ndonjëherë në jetë. Duke letur me Paulën, një fundim që ishte edhe antar i Forlit të Universitetit këtu, u takuam para disa ditësh dhe mendoja që me gjithë modeste ta ndanim bashkë këtë eksperiencë, e cila tregon për miqësitë dhe atë që jo vetëm njëra palë ka bërë për tjetrën, por dhe pala tjetër ka bërë për ne. Dhe t'jen të ura bashkëpunimi dhe humanizmit të dy popujve që qojnë akoma më përpara vlerat. Dal Universitetit të Fushjas në Itali, i cili do të referoj rreth një referat me temën The Italian Repressive System and its Policies Toward Jews during the Occupation of
occupation, taking the example of the camp of Cavallia. Thank you so much. First of all, I would like to express a special thanks to all the organizers of this conference and Laura and to Veronica. I wouldn't be here without her support for my research in the Albanian archives. And I would like to give you a short overview of the Italian occupation in Albania in 1943 from at least three different points of view, and a short overview description of the Italian concentration camp system in Albania, and focusing at the end on the Kalabrisë concentration camp. So the Italian attitudes and policies toward the Jews in Albania should be seen in the light of the fascist occupation and the project of building a new fascist European order, which was to have risen after the end of the Second World War. And from this point of view, I will ground on the Davide Rodogno's book on the fascism, European fascism, European empire, the policies of occupation of the Italian government during that years, and to give you, to stress this point, a very important point of the ideological framework. So, from this ideological standpoint, the Italian government, the fascist government, campaigned here to Albania to spread a new civilization, a new order, and an imperial community. This new order and civilization were based on the relevance of the principle of ethnical uniqueness in national organization. So, the totalitarian project elaborated by the fascist government was including also this expansion of the fascist empire that would have meant the civilization of the conquered population as a mission of the Italian race. Fascist civilization meant the work of the spirit and the collective will against materialism, enlightenment, rationalism and liberalism, socialism and individualism, and the conflict between the spiritual races, the Roman Greek people, and the material races, the Judeo-Christians, the plutocratic, democratic, communist, and Jewish states. These are quotations from Davide Rodogno's book. In this perspective, the study of the Italian occupation, it is not only useful for defining the nature of the fascist government, the nature of the anti-Semitic policies, both in Italy and in Albania, but also it is strictly connected with the Albanian history. The fascist racism could be defined as a spiritualistic one. I think it is grounded on a concept of race synthesis, claiming the existence of an Italian race approximately for 1,500 years as the result of an historical process of fusion at least three original spots. Summing up the interpretation by Israel Nastasi, the process of leading fascists to adopt anti-Semitic legislation in 1938 was an historical and not a deterministic development, the result of the combination and convergence of different factors as well as a number of fundamental events. These factors include the traditional Catholic anti-Semitism and several aspects converging with a less common but equally relevant attitude towards the Jews expressed by the Italian liberal political culture. The particular form of Italian nationalism, demographic, eugenic and orthogenetic policies carried out by the fascist regime from the late 20s and so on.
the rational view emerging from this scientific context can be described as a spiritualistic view of racism that could be easily acceptable to the Catholic world and the Vatican, and which translated itself into a rational policy of total exclusion of the Jewish component from national life, without resorting to direct measures of suppression. So, this kind of racism and anti-Semitism is not less racist or anti-Semitic than the German one. It's simply different. If we take this attitude, it is more clear, I think, the same Italian army's attitude towards Jews here in Albania and in the Balkans. And it is important to stress the connection with the Catholic anti-Semitism. According to Giorgio Isler's interpretation, Catholic anti-Semitism did not aim at persecuting Jews on the basis of race, nor did it seek their physical elimination, but rather its goal was to dissolve their religious identity. Their principal objective was therefore the conversion of each and every Jew, the dispersion of old Israel into the new Catholic Israel. So, a racism which could only propose itself through a definition of race, the fascist one, not in a biological sense, but as a cultural and spiritual identity, this is the fascist regime, the fascist regime. So, the result of this combination of ideological framework and the political initiative of occupying Albania in April 1939 would be the creation of an ideal fascist imperial community starting from this country as a set of three concentric circles organized hierarchy on racial principles and each with a different form of government or control. So, according to Davide Rodogno, the first cycle would be represented the Italian territory and those other areas which were destined to be annexed as new Italian provinces. So the part of France, Nice, Dalmatia, Slovenia, and so on. The second circle, the European members of the imperial community, independent or autonomous under the government of Rome, among them the Greater Albania, including Greek, Northern Iberia, and Yugoslavia, Macedonia, and the Croatia, Montenegro, and Serbia. So the political structure corresponding to this ideological framework, it is a racial hierarchy, with the lowest position taken by the third sphere, the African race from Italian Oriental Africa. In the construction of the imperial Italian community, the fascist government could rely on the colonial experience and particularly on the Albanian model. So, the goal of this plan was to achieve the ethnic homogeneity of the territory, or rather the concurrence between race, nation, and state. According to this idea, Albania was converted into an Italian protectorate. So we could define this status of the monarchical union between Italy and Albania, in which Albania, as a matter of fact, would serve as an Italian province. You know that there's a very it exists a lot of during the recent years a lot of very relevant research and article literature, scientific literature on the institutional arrangement of Albania after the Italian occupation. Silvia Drani was one of the most important scholars in that topic, and she told us that the different institutions by which fascism amplified Albanian sovereignty were first the Undersecretary of State for Albanian Affairs, the General Lieutenancy for Albania, the Albanian Fascist Party, and the Statue of the Kingdom of Albania,
and the assignment of a permanent advisor, consigliere permanente, to each Albanian ministry. Very relevant for our topics, the attitudes, the fascist attitude towards Jews in Albania is also the body responsible for the running of public security and public order in Albania. That is the General Inspectorate of Public Security at the King's Lieutenancy in Tiranë. Carried out his activity from 1939 to 1943. From the analysis of all these institutions, it would appear that daily life in Albania was completely controlled by the Italian fascist government. But if things actually happened that way, we would find a very slightly different picture from the documents kept in the National Archives of Albania. You know that the most part of the documentation regarding these institutions in Albania should be found out in the Italian archives. But these files, these records were only recently opened, and for instance, there are only few folders, very few papers on the Jews, and there are no papers about the concentration camps, the 10 concentration camps in Albania. So the most important source you will find in your national archives. And from this point of view, the this complex institutional order, made up of overlapping institutions and offices, granted a very important initiatives from the Albanian offices. So, especially in certain fields, some of these areas of bureaucratic and institutional affairs were not completely controlled by the Italians. What about the same attitude of the fascist regime in Albania towards the Jews? Milanica reminded us the existence of no more than 200 Jews in Albania before the Italian occupation, but in 1938, after the enactment of the Italian racial laws, July the announcement of this famous manifesto of grace, and then the laws since September on, the diplomats residing here in Albania, the Italian diplomats, started to look at the Jewish question in Albania as a danger for Italy. Just because this country, according to their opinions, would become a very promised land for the Jews. Many Jews come from German countries, from Eastern Europe to Tirana. This and the policy taken by the Albanian authorities, especially the military ones, was the concern of the Italian claims and the Italian messages from bureaucratic and diplomatic offices. It is also true that from different aspects, we have very positive attitude by the Albanians towards the Jews, and for instance, during the occupation, the Albanian statute, during the Italian occupation, guaranteed religious freedom, and numerous and several attempts to enact the racial laws in Albania, made by the Italian authorities, failed totally until 1943. On the other hand, we have also other samples of negative and persecuting attitude towards the Jews. For instance, the statute of the fascist Albanian party, forbidding enrollment in the party of all those who were taken as belonging to Jewish race, thus excluding the Jews from public life.
some concentration camps held by Albanian authorities after an agreement with the Italians once, and the Pristina camps, and so on. So if we take a look, thanks to Rodogno, to the attitude towards the colonial policies of the fascist regime, there had already been deportation, executions, mass detentions, massacres, and acts of reprisal. For instance, in Croatia, for instance, in other parts occupied, other territories occupied by the Italians. Rounds up, executions, shooting, detentions, internment, and sending to concentration camps were carried out by the Italian military authorities, for instance, in the provinces of Brano and Kosovo. The mass detentions of civilians were not always in order to maintain peace and order, but often were accompanied with the objectives of ethnic purification. For instance, Rodogno just reminds us of the Capo distinction of the Italian concentration camps into prisoner of war camps and camps for civilian detainees. The latter, these without any rules as established by international law, were run by the Ministry of Internal Affairs and the Italian police. So, debunking both the need of the Italians as rescuers of the Jews and as a consequence of humanitarian plan carried out in the name of civilization, and another myth, that of the Italian brava gente, Rodogno argues that there were various Italian policies toward the Jews, with different policies based on the distinction between different groups of Jews. Italian Jews resident in the occupied and annexed territories, towards whom only diplomatic protection was extended in the case of those territories being annexed or occupied by the Third Reich in Europe. The autochthonous Jews of the annexed territories, who were never judicially defined, Jewish refugees in the annexed territories, Jewish refugees in territories under military occupation, and Jews of other nationalities. Foreign Jews were not protected diplomatically. And according to this author, Jews were potential means of trade-offs with Germans. It's a quotation. Italian policy, I submit, should be interpreted as an attempt to respond pointedly and assertively to Nazi interference in fascist imaginary domain reserve. So the Jews could have been useful in at least three separate ways. In the case of a German victory, as a means of presenting the Mediterranean population with a different image in the alliance for Italy from that of the Germans, as a means of obtaining political concessions from the Germans, or as a means of exchange in negotiations with the Allies in the case of the defeat of Axis forces. As for the refugees, Rodogno argues that the Jewish refugees should look in the Italian areas for asylum from persecution, where for a certain period of time treated like all the other fugitives. They were refused entry or escorted back to the border and consigned to their persecutors. In other cases, and cases and only for certain groups of Jews, they were not handed over to the Germans for the reasons prompted by political consideration mentioned above. So, the problem of the refugees was an economic and logistic question, a question of religious and racial policy, and also a matter of public order, according to the Tiranë. We have some evidences of this, of the first treatment towards the refugees, the Jewish refugees from by the Italians, thanks to some documentation quoted by some authors in the Yugoslavian books during the Yugoslavian period, and from Bologna too, the incident, the Pristina incident, in which a number of Serbian Jews sought for asylum, most of them with false documents. After the intervention of the Albanian government and police, on January the 10th, 1942, the Lieutenancy arranged for the expulsion of those in possession of irregular documents. So the Major Giorgio Silvestre from Carabinieri
planned and prepared the census of the non-Albanians and the Jews, and sought to reach an agreement with the German commander of Mitrovica 2 days later, with the aim of expelling the clandestine Jews from Albania and Kosovo to the German territory from which they had come. And at the end, the 50 Jewish refugees, 51 people from Pristina concentration camp on March 15 were sent to the German authorities and expelled from Kosovo. So this was not the usual practices, but after the occupation, the Jewish danger became a very important and relevant question for the Italian authorities, and the Iacomoni, the lieutenancy, and especially the police and the carabinieri, they elaborated many plans, decrees, and order of expulsions in order to make Albania free of foreign Jews. Because the relevant question for the Italian authorities was where the foreign Jews, not the local Jews. But both were put under surveillance, were put under the rules that were in force also in Italy. For instance, a first decree ordering to expel all foreign Jews was planned also already by 15th of April 1939. Moreover, the draft decree of the introduction of Italian and Russian laws into Albania, into the Albanian constitutional system after the occupation, were prepared all along May and June, but this plan was later abandoned. And the decree law on the defense of the race in Albania was never enacted. After the summer of 1939, the Jewish question in Albania once again emerged as a subject of concern for the Italian authorities, particularly when Mussolini decided to enter into the war. So, from a report coming from Albania on February 1940, the lieutenancy intervened, demonstrating once again that the Italian authorities intended to extend and apply Italian anti-Semitic legislation in Albania. And following a request from the lieutenancy, the Albanian Ministry for Internal Affairs issued a circular ordering prefects to expel foreign Jews from Albania. However, the prefects were by no means cooperative, blocking the work of the provincial policy offices, which were composed largely of Italian personnel. Other examples of these Albanian attitudes are numerous, several, and you can find in these archives. And what is really interesting from my point of view is the fact that at the same time, throughout 1942, the Albanian authorities not only raised issues concerning the refugee problem, but also the Jewish question. According to a report dated April 20, 1943, in August 1942, the Albanian Ministry of Internal Affairs confirmed the arrangements for the expulsion of the foreign Jews resident in Albania and the turning away of new immigrants. However, the measures did not achieve the desired results. There were several reasons for their failure. First, the military authorities occupying neighboring areas refused to allow any expelled persons to enter or pass through their territory. Secondly, poor supervision of the Albanian borders meant that clandestine immigration continued. Finally, due to the great levels of intolerance and persecution in neighboring countries, the Jews resident in Albania tended to remain in the country, while those from other Balkan nations sought to enter. Consequently, the Albanian Ministry of Internal Affairs intervened once more, ordering the internment of the Jews. However, the order did not include the Albanian citizens and those who had entered Albania before 1940. Nor did it include
the large number of former Yugoslavian Jews who, after the annexation of the new territories, have become Albanian by right. And this situation was really relevant for the Italian authorities because of the fact that with their newly acquired nationality, not only the Jews could the foreign Jews could live and work in Albania, but they could also obtain passports from the prefects, go to Italy and stay there as ordinary unsuspected citizens. And this was due to the attitude of the Albanian authorities. I don't have so much time to quote some very interesting lines from one Italian officer, but going on to the 1943, the Jewish question in Albania, from the point of view of the Italian authorities, was becoming increasingly important. On a report of the 3rd of April 1943, 30 foreign Jews were officially resident at that time in Albania, officially. The report said there were also at least 6 Jews living clandestinely, many of whom were in the process of acquiring Albanian citizenship, thanks to the help, according to this document, of the complacent or corrupt senior officials and civil servants. So, according to the Italian police, it would be important and urgent to intervene to solve this situation. After a later report calculated there were some 400 individuals, some 400 Jews in Albania, most of whom were former Yugoslavian, with a minority of Bulgarians, Greeks, Germans, Poles, Russians, Spanish and Croatian. And 108 of them were interned in both the camps at Kalabrisë and Konferenca. After some proposal to solve the situation according the Italian attitude, that is creating a new concentration camp in which together to collect all the foreign Jews residing in Albania, and this concentration camp will be Kalabrisë, precisely that camp. The obstacles put by the Albanian authorities made this project impossible. And as you know, the fall of fascism in July 1943 marked the end of this policy. But it is important to stress that according to Italian authorities, the Albanian authorities were constantly criticized and accused of pietism. Pietism in fascist Italy was any support or help, even verbal, for Jews targeted by persecution and discrimination. So, I will cut this okay, in 2 minutes I want to say that according to these documents, Italian authorities tried several times to introduce in this country a racial legislation, as well as those enforced on Italy. And the concentration camp of Kalabrisë should be put in the Italian system, in the Italian concentration camps system in Albania. For instance, these concentration camps at the beginning were headed by military authorities. And the idea of set up concentration camps in Albania emerged as the, for instance, Edmond Malai or other Albanian historians stressed in May 1939. After that, the military campaign against Greece provoked the deportation of many civilians,
especially Jews to the northern part of Albania, near Shqipëri, the famous camp of Villa Shiroka. And so the first period of these concentration camps, Italian brand concentration camps in Albania, is marked by the action from the military authority, and in the concentration camps were interned prisoners of war, civilians, undesirable persons for political or racial motivations, and among all these categories, Jews were represented because, as you well know, the Yugoslavian army, for instance, permitted to Jews, as all other citizens, to serve them. So we can find Jews in each one of these camps. And Karaja was one of the 5 camps devoted to the concentration of all the Serbian and Montenegrins coming from Kosovo and Montenegro after the Italian and German occupation and after the 1941 revolt. The camp of Karaja is important and strictly connected to our memory because, as you know, almost 200 Jews were later transferred in October 1941 to Italy, to another very famous concentration camp, Teramos. But this camp continued to work after 1942, and in 1943 hosted interned more than 119 Jews, together with other prisoners. So it was a place for the concentration of all the Jews, and in the future could be the privileged place for the detention of the foreign Jews in Albania. Thank you. So I would go to the last panelist, Mr. Arpan Moja, doktorant në Universitetin e Tiranës, I cili do të bëjë referimin në memorisë të politikës, mbrojtja e hebrejve gjatë Holokaustit. Faleminderit për parashikim. Duke qenë se shoku është ne gatuar shumë masë e kohës, do përpiqem të bie sa më shkurt sepse fundja ka hyrë lojën dhe stomakun dhe për sa kohë pjesën e memoria rrezikon tundet e përqendrimit. Kongresa ime në fakt flet mbi raportin ndërmjet kujdesit dhe politikës, dhe kur bëhet fjalë për një qasje krahasuese, është duke pasur parasysh atë vit më larg se vitin 1990. Pra, si është trajtuar çështja e Holokaustit para mbledhjes dhe pas mbledhjes. Kur flasim për marrëdhënie ndërmjet kujdesit dhe politikës, ajo është një marrëdhënie e pandashme. Në fund, domos kur kemi jetuar në epokën e shtetit komb dhe më pas në epokën, sikurse ka qenë në 1920 që rrej Kopsdom, e është epokë ekstreme, futbolli ka qenë epokë ideologjike. Dhe si në rastin e shtetit komb, ashtu dhe në shtetet me natyrë ideologjike, historia ka qenë përcaktuese në ndërtimin dhe mbështetjen e ideologjive të cilat e shihnin vetën dhe interpretonin vetën si të paracaktuara nga historia. Detyrimisht dhe përdorimi dhe keq përdorimi i historisë, përdorimi cinik i saj prej regjimit, prej politikës, ka qenë pjesë thelbësore e ligjerimit e asaj meta-narrative të madhe të ndërtuar në përgjithësi. Kjo vlen edhe për Shqipërinë, dhe nëse e shkojmë dhe e çojmë në një mikroshkallë, kjo vlen edhe për rastin e Holokaustit dhe mbrojtjes së hebrejve gjatë luftës së botërore, pra të Holokaustit për hebrejtë në Shqipëri. Praktikisht, gjatë kohës komunizmit, literatura akademike nuk shkruajnë asgjë për mbrojtjen e hebrejve. Por atëherë ku ishte vëndi, ku kujdesa mbi Holokaustin mundesh të ruhesh dhe të përcjellësh, ka qenë pikërisht klasa, ora e mësimit të historisë,
ku jashtë programeve didaktike të cilat nuk flisnin, përmendesh nëpër to se shqiptarët pasurisht mbrojtur nga krejt gjatë kohës së Holokaustit. Por me kaq i mbyllësh. Nuk ishte informacione të mëtejshme. Dhe kjo ishte ngushtësisht e lidhur me ligjërimin politik kohës dhe politikat e jashtme të regjimit, ku lideri i tij, duke u bazuar në fakt në shprehjen e Napoleon Bonaparte, i cili e përdorte në fakt për Anderson, një kohë drejtuar në gjoksin anglis, një të koshte për Izraelin, një shtet, një vegël imperialist amerikan, i cili edhe në librin kryesor të historisë së Partisë Punës, pra në versionin zyrtar të historisë së Partisë Komuniste Shqiptare, është edhe Rashad Amerikës që ishte si përbitshëm i madh, si armiku kryesor i paqes, dhe Izraeli ishte kopuja e imperialistit amerikan drejtuar në gjoksin e vendeve arabe dhe popujve arab. Kjo ishte pjesë e versionit zyrtar dhe detyrimisht qëndrimi ndaj Izraelit për këtë është një heshtje plot ndaj problemit të Holokaustit. Sidoqoftë kujtesa nuk vepronte më brenda kanaleve akademike, por vepronte në mënyrë informale në orën e mësimit. Viti 1990 vjen fabrikur, ashtu si pa parashikuar që ishte, perdja e hekur bie dhe ndërkohë del nevoja për të rishikuar historinë. Këtu del edhe problemi i mbrojtjes së hebrejve të Holokaustit dhe akademikët shqiptarë futen lojë. Çështja është që përveç akademikëve shqiptarë kanë shkruar edhe publicistë, të cilët në shumë raste ku nga nevoja për protagonizëm, ku nga etja për polemik, apo nga nevoja për të rrequr në një fond, janë përpjekur që të marrin nisma për dekonstruksionin e mitologjisë dhe kozmogonisë historisë shqiptare, për të rindërtuar dhe për të vendosur atë një themel jo objektiv, por në fund pa përcaktuar se kush është objektiviteti, në fund dhe kush është ky themel. Sidoqoftë, çështja është tek funksioni historianik. Dhe në fundit që historia ka një lidhje me politikën, kjo nuk është prokurori shqiptare, në fund janë një rast. Vitin 1990, pikërisht kur perdja e hekur bie, shumë prej departamenteve të studimeve të Evropës Lindore dhe botës anglosaksone filluan të jetë për të mbyllur sepse nuk kemi më punë. Çështja është që institucionet akademike shqiptare u ndërtuan gjatë kohës komunizmit. Historiani shikohet si një përçues për regjimit, si një përçues i vetë, si një instrument i cili do të shërbente për të legjitimuar regjimin përmes ndërtimit të një konstruksioni, një artifici apo një vështrimi të caktuar të së shkollës në mënyrë të justifikohesh e tashme. E shkolla që shqipesh në funksionin të rreth të momentit. Në fundit kjo është lidhja mes historisë dhe politikës. Kishte patur disa institucione akademike para 24, por ato shkatëruan krejtësisht në kuadrin e asaj që quhet ndryshe procesi i shkatërimit të sistemit dhe më pas u ngritën institucione të tjera në kuadrin e procesit tjetër që ishte ndërtimi i sistemit. Por sidoqoftë historiani shqiptar, sikurse dhe shumë historianë tjerë në fundit, e ka parë veten si përfaqësues të ndërgjegjës së kombit. E ka parë veten si një garant, si një garantues i interesit kombëtar. Dhe në vitin 1990, peshorja politike, sikurse dhe orientimi politik shqiptar, do të ndryshonte. Tashmë nuk ishte realizmi socialist, nuk ishte ndërtimi i socializmit, por ishte në fund të fundit orientimi dhe bashkimit evropian. Dhe shpëtimi i hebrejve në fundit tashmë filloi të përdoresh edhe si një instrument për ta eksportuar, për t'i treguar Europës që shikoni, Korea e Zezë, e vdekjes, vi ju të cilëve që tuam të vinë, neve ishim përfaqësuesit atyre vlerave që ju reklamonin më shumë. Në fund të fundit, njëri qarkulli dhe një përdorim tjetër i asaj i historisë në fundit nga vetë shqiptarë për të treguar Europës se kush janë, jo më por dhe luftrat shqiptaro-otomane të shëllit 15, ku shqiptarët e kanë parë veten si shpëtues të Europës krishterë përballë palës otomane, që i bëtë për 25 vjet me sukses për të pamuar ato, shqipesh si një vlerë e shtuar, si një vlerë historike për të treguar Europës që ne jemi pjesë e juaja. Nëse përpara 90 vjetës, për arsye politike, Holokausti nuk përmendesh, pas 90 vjetës, që Holokausti po për arsye politike filloi të serviresh për të eksportuar.
Rasti konkret, nuk pretendohet se ka qenë politika ajo që ka cytur një gjë të tillë, por është vetë pozicionimi i historianit i cili e sheh vetën në shërbim të qëllimit kombëtar dhe të politikës. Megjithatë, dhe nisur prej kësaj, edhe shkripimet për Holokaustin nuk ka që nuk qëndrojnë, nuk e marrë pozisi për si për të tillë, por së qoftë që janë ngritur një pas spiritualizimit atyre vlerave të mëdha të shqiptarëve, të cilët pikërisht për shkak të shpirtit tyre, duke e ngritur diskutimin në rrafsh metafizik, i shpërton e bre, janë këto vlera. Por, si po se thotë edhe një historian shumë i madh bre, Saul Friedlander, problemi kryesor të ai që paralizon historianin është pikërisht marrëdhënia dhe bashkëveprimi i faktorëve heterogjen të cilët japin një rezultat të dhënë në një moment të caktuar të historisë. Në rasti konkret, Holokausti në mbar Europën, në rasti konkret, shpëtimi i evrenjve nga shqiptarët në atë moment. Kështu që duke qenë se edhe përvoja ka treguar që raporti është drejt mes dijes e cila është një pol pushteti dhe pushteti politik, ky raport i drejt, por ato janë afruar një tjetrën, e kanë të zhdokuar, e kanë larguar, kanë qenë dhe themi depolitizimi i dijes ka dhënë rezultate më të mëdha për dijen, kultura dhe arti kanë arritur shkallë të tyre më të larta pikërisht për që larg politikës, atëherë duke marrë parasysh ato që thotë profesor Finlanderi, në momentin që shikohet më pak misioni politik i vetë historianit në raport me punën e tij, detyrimisht dhe rezultatet do kalojnë nga një analizë spiritualiste, metafizike, ashtu intuitive, në analizat e rezultatet më deduktive, më të përshëndetura, të cilat në fund fundit justifikojnë dhe vetë qëllimi i historisë, e cila është të kuptojnë realitetin e sotëm, duke e parë ato pjesërisht si produkt të shkuarës, por nga krau tjetër, duke qenë se energjetika njerëzore dhe shoqërore pushtetet mbi traumat, ato trauma të mos i përsërisin më. Faleminderit. Kollegën nga Teramo, Fausta Gallo, për të bërë disa refleksione, ndoshta me krahasimin dhe situatës në Shqipëri dhe komentarë. Faleminderit. Sintesi in Sandro Blackburn. Posso parlare qui, no? Allora, buongiorno a tutti, io parlo in italiano molto lentamente, mi è stato raccomandato per il consigliere di tradurre. È un compito difficilissimo quello di dare un po' delle conclusioni a questi incontri. In realtà io conclusioni non ne darò ovviamente, le relazioni sono state molto ricche e come abbiamo visto ci sono ancora problemi talmente aperti che è impossibile dare delle conclusioni. Mi limito invece a condividere con voi alcune come chiamarle, suggestioni partendo da alcuni aspetti di carattere più generale per poi andare invece proprio su quello che è stato l'argomento centrale di questa sessione. Intanto è evidente, anche pensando alle relazioni di stamattina, la centralità della memoria, cioè un termine che abbiamo ritrovato sempre, una costante è quella della memoria ovviamente, però diciamo in una duplice valenza. La prima è più generale e che è anche un po' lo spirito che guida il progetto ECOSMeG, quindi diciamo la memoria un po' come valore da porre alla base per l'educazione civile e alla cittadinanza soprattutto delle giovani generazioni. Un elemento su cui costruire e cementare l'identità europea, ma io direi in generale, superando anche i confini europei, per creare una cittadinanza cosmopolita più in generale. Poi invece una memoria più legata a una dimensione scientifica accademica, rapporto strettissimo tra storia e memoria.
quindi riferisco soprattutto ai colleghi di questo tavolo, per la maggior parte storici. È una riflessione su quello che può essere il valore di una storia memoriale, un termine un po' complesso, ma gli storici capiscono insomma a cosa ci riferiamo. E qui diventa fondamentale interrogarci, e i colleghi l'hanno fatto, intanto sulla gestione dei testimoni, perché quando si parla di memoria si parla di antitestimoni, sulle domande che a questi devono essere posti, ma sul rapporto poi strettissimo tra testimoni e fonti. E qui diventa fondamentale naturalmente il ruolo dei luoghi dove queste fonti e questi documenti vengono conservati, gli archivi, che diventano per noi storici i tempi, possiamo dire, luoghi veramente di riferimento essenziali per qualunque tipo di ricostruzione storica. E questo, consentitemi anche una rivendicazione di un mestiere, quello di storico, che soprattutto per quanto attiene a queste tematiche, a questi elementi, deve sempre più e sempre con più difficoltà deve fare conti con giornalisti, opinionisti, i cosiddetti storici della domenica, no? Che questi argomenti sempre più spesso e a gamba tesa fanno incursione, non avendo gli strumenti tecnici professionali che sono proprio dello storico, che vanno appunto nella gestione del testimone del documento, ma penso anche nella lettura tecnica del documento stesso, che è un lavoro, un mestiere che non si può improvvisare. Terzo aspetto che un po' lega questi due è quello poi della trasmissione della memoria, e attraverso quali strumenti, quali mezzi, quali linguaggi. Penso per esempio qua al linguaggio dell'arte, abbiamo visto la mostra, uno straordinario, potente strumento per trasmettere queste discussioni. Il discorso poi si allarga, mi pare stamattina era il ministro dell'istruzione, della cultura, sì, che molto spesso ha parlato di memoria collettiva, no? Come uno strumento fondamentale, però non ho sentito dire un altro termine, invece mi è molto caro, che è quello che do treboj përshtypjen e këtyre mbi aspektet e komunizmit, dhe më pas fjala e dy profesoreshave të nderuara, doktor Zamira Çamo dhe profesoresha Ralale, të cilat do të ndajnë me ne disa mendime. Ftoi pikë së pari përpara jush, zotin Takmira Meselit, i cili do të ndajë nga memorjes, kujdetat e tij mbi periudhën e komunizmit. E te prego. Mirëmëngjes dhe faleminderit për ftesën. Unë vi si përfaqësues i familjes Meselit. Babai im ka qenë në dhe ka qenë në parë shqiptar, cilët të nderuar me qytetarë deri të Zagrebit. Familja më vinte nga Beogradi në kampin e Kalabrisë. Nuk ishte një kamp i mirë, sigurisht. Ishte më tepër kamp pune ku familjet e re bënin apelin të lartë dhe në mëngjes para se dinin në punë. Familja më nga Kalabria erdhi në Tiranë, ku imam punonte si fotograf që të një fotograf nga Kosova. Sigurisht që ata kishin nevojë për stre dhe për një, të cilën edhe mjeshtri i babait, por edhe vetë babai dhe madhe në fushën e fotografisë. Mbasi ndekën disa kohë në Tiranë, me qenë se situata u përkeqësuar, atëherë babai vendosi të vizitojë me prindërit e tij, të cilët jetonin në Krujë, për t'i transferuar këtë familje nga Tirana për Krujë, sepse ishte bërë shumë e rrezikshme. I veshën me
rrota kombëtare të tonë, dhe me mushka me kuaj me në tu i nisin për në kru. Ati ata kanë ne ka përsisht 3 vjetë dhe kështja e gjyshti të zbërfajt, kanë jetuar bashkë në një shtëpi ashtu si ishin atëherë familjet tona patriarkale, të gjithë hanin bashkë, gratë kemi veç e burrat veç, por amat ishin të gjithë ishin të ashtu. Biles fëmia i ashtu Gabra, i cili dhe i sot si jeton, filloi shkollën fillore në Gruj, lundi me të tjerë. Shpesher kam pas kontrolën me Gjermanë, por ashtu si familja mandin seroj ke ne dhe familjet e tjera ndronin stenë shpesher, në mund kishte rasti që në familjen tonë bëshin edhe 20 veta, cilët kur ishte kontrolin një lajë e tjera. Por ishte dhe një avantash tjetër me qenë se familja e përfaqësimit tonë pranë malit Krujt, ishte një shkert që ata e përdorin për partit gjatë verë dhe aty i shtreonin gjatë kohës që ishte në kohë. Tentoj 2 herë për t'i një Jugoslavi, për t'i qitë prapë një Jugoslavi, me qenë se ato kishin njerëz në Beograd. Të 2 herë në shkollë, herë e parë ata të morën dhe familjet në vete, kjo familje, për dalë jashtë Shqipërie, nuk që e mundur, sepse në gjumë kishte shumë kontrole dhe Gjermanë. Herën e dytë ja lanë me besë babajtim fëmijët dhe që dhe të kapshin pak sakrifikonin të 2 të mëdhenj. Por dhe herën e dytë nuk ishte dhe janë rikëty prapë në Kruj. Me shkrimin e Shqipërisë, mosha Mëndit ka qenë pjesë marrës si fotograf në paradën e parë që është bërë në shkrimin e Tiranës, ku ka qenë dhe odhisi atërshëm. Unë e besoj sigurisht babajnë time dhe familjen e babajnë tim për këtë kontribut që ka dhënë i familje ka shkëtu një jetë. Por e besoj akoma më shumë për sa i përket vazhdimësisë së marrëdhënieve me këtë familje edhe gjatë kohës së komunizmit. Sigurisht që në letra shkruaj gjithmonë për sistemin që ishte sistemi aq i përparuar milion, e tjerë për viktindjet, për festat, për sigurisht dhe për arritjet që kishin arritur ne në ndërlejtjen e partisë. Nuk kite për Projektit, kite kryesisht për profesionet si fotograf, me qenë se edhe ato vazhdojnë në fushën e fotografisë në Izrael, por edhe ne punojmë gjithë si fotografë në Shqipëri. Në përmend diçka do të thënë mbas lirimit, mbas i këta shkuan në Beograd, dhe jo në Beograd por në Novi Sad, aty kishin një studio fotografie ku mbas sa kohësh shkon dhe babaim për specializim dhe ndeti 3 vjetë atje si për të mësuar profesion. Ishte koha që ky do të rikthehej në Shqipëri dhe familja e mosha Mëndit bëri dokumentat dhe bëri birë për shpirë i madh për ta marrë me veten në Izrael, me qenë se ata po kërkonin me kohë të rritin në Izrael. Babai nuk pranoi sepse kishte lënë një gjendje shumë të keqe familjes tij. Dhe u rikthy në gjatë ditëve të socializmit, ne kemi mbajtur lidhje, gjithmonë për raste festa, ose edhe i dhime, kemi luftu, kemi marrë letra, pak me zgjuarsinë e Tinati, pavarësisht se shumë njerëz tonë që do në marrëshin qatë. Pati gjithë një përthyse, pavarësisht se këto merren në vetë me njërin tjetër dhe babait e zotronë dhe mirë Jugoslavisë, që mund të merr dhe vesh. Gjeni një përthyse cilët ishte në rangjet e sistemit, cilët ja çonte letrën në shqip, i thotë këtu dhe ma përkthej në anglisht sepse unë nuk kam se si me Amerika. Sigurisht që letrë shkonde në për vëndet ku duhet edhe u lexon të parë, dhe ne kemi marrë gjatë gjithë kohës në marrëdhënie shumë të afërta nëpërmjet letrave, sigurisht. Por ishte edhe një avantazh tjetër sepse ai shpesh shkronte që ju lutem jepni mundësinë për të pru arkivin, domethënë ditën e shkrimit të Tiranës, ku Enver Hoxha kishte marrë të fjalimin e parë si president të Shqipërisë. Dhe si duhet edhe këto ishin avantazhe që ne sigurisht, si gjithë shqiptarët e tjerë dhe ne surruheshim, atë nuk
Sigurisht baba im ishte një ndër fotograf më të mirë Shqipërisë, pati privilegjin që ishte fotograf në radhë të larta dhe si duhet kjo ishte edhe kontributi domethënë që në 90-ën, mas shumë përpjekjes të Gjarë Romanditit me kërkesë shtetit Izraelit, u bëhe mundur që baba im të shkojë në Izrael, i pari shqiptar që shkojë në Izrael, mbasi i kishte shkruar presidentin të asaj kohe Izraelisë, për nderin që do i bënte komin tonë edhe ti si person, me qenë se do villë një pemë në emër me familjes dhe shtetit dhe personalisht rëpitës. Ishte një situatë, sigurisht, sepse në atë kohë ne nuk ishim as pasaporta për të udhëtuar shtetit, jo mund të imagjinoj që mund bëj një vizë për Izrael. U bëhem mundur. Dhe me kthtimin, domethënë babai ishte edhe kryetari i parë i shoqatës Shqipëri-Izrael, dha një kontribut për cilin unë e vlerësoj shumë, sepse i afroi akoma më shumë pavarësisht nga opinionet që ishin kriju nga politika e sistemit të tërshëm, për Izraelin ishte një opinion krejtësisht ndryshe nga ato çfarë ne një kontribut është dhënë edhe në luftën e Kosovës, ku shumë ndihmë ka ardhur nga Izraeli, po ashtu edhe shumë familje tjera kosovare që shkuan në Izrael për të ndihmuar, dhe deri në momentet e fundit i mam ka pas marrëdhëniesh, domethënë ka pas miqësinë mbi të gjitha dhe nuk e uli për asnjë moment dëshirën për të komunikuar dhe për të mbajtur afër për të kontribuar atë që sot ne po e zënë që normalisht është edhe kjo hapje e ambasadave, marrëdhëniet që kanë ndryshuar sigurisht, është një kontribut i vogël, por edhe important. Faleminderit. Faleminderit zotit Beseli për fjalën tuaj dhe për faktin që ndasni ne të budime shumë interesante. Do të ne të marrë fjalën zotin Arshin Xhezo, i cili do të tregoj një kujtim interesant mbi pritjen e qytetarisë Garace për hebrej gjatë periudhës së luftës së dytë botërore. Faleminderit. Faleminderit për ftesën. Po e kërkoj rendis sepse ajo ide e kujtimeve ishte e paraprame dhe që nga pëzjeve për kujtimeve. Megjithatë, edhe unë do them të datë fillimisht për fjalë. Edhe familja ime, andaj edhe jam këtu. Në Berat, kam mbrojtur dhe shpëtuar një dy familje ebrej, në vetë. Kjo ka ndodhur gjatë kohës pushtimit nazist, nga nëndori i vitit 43, deri në fillim të vitit 45. Unë sigurisht jam jashtë sajtore, edhe me jemi bërë si ato të një pasarësit në fejnë, po dhe ato që kam në kujtimet më jeni dhe të prirët e të mitë, si dhe janë në njohë, që në e kërëna të ta sigurisht. Edhe ato, se janë duke shkruar një libër, në fakt, kam votuar në të prirë, kam nësa vjetë që mene, dhe sigurisht edhe libri, është në kujtimet e tyre, apo të motrave të lezme të një që janë kanituar në ato dhe jo. Pra, ne që jemi tu, sigurisht nuk kemi asnjë menit. Është një, si ta themu në mirë, është një tapim e patrashëgueshme kjo gjë. Prandaj dhe kur vete shpesh në Berat, nuk kam shumë i diplomant në Tiranë, ne kemi një dhuratë prej tyre, një kuti shumë bukur prej bronzi, me yllin e Davidit nga një ramë, dhe një xhami të stilit tjetër të asaj kohe, që kanë rënë gjatë kohës që kanë banuar në shtëpinë tonë. Është një histori shumë e bukur, një sakrificë që në fund drejt po të thonë më sot, pastaj është shumë e vështirë. Duke pas Gjermanët nazist për dalje,
Po sigurisht më është dhe vetëm. Atë shqip lagja, ajo familja jonë. Gjithë lagja jonë që quhet Muraçe dhe Pjesë, besoj e një qyva, ka qenë një lagje që ka mbajtur shumë. Ka srehuar shumë dhe ka shpëtuar shumë. Edhe qyteti, gjithashtu. Pra, ka dhe një arsye tjetër që nuk pengon të klasë. Për i qytetës, e themi shpesh dhe në njëri tjetër që ata ka qenë shumë fisnik, dhe ata meritojnë tjerë në fisnik, sepse ishte një shprej që e pysër të madhë të regon dhe në stabilit, të është edhe në kaqë. Vderi, bërë dhe lidhe në detë, ose në rrugë të kemë nësë në detë. Pra, është një gjerë, pra ndaj që ose në takon dhe në gjerë pasarët është të kuptojnë në mirë, si që të në kohë të gjesë, dhe unë përndaj kam pregatit një shka tjetër. Sepse nësa kam mërre, gjerë tani vetëm ekspozohen fakte, dokumenta dhe nuk zbritën si qëtare këtu, në kuptimin e vërtet të këtyre kujtimeve për të besuar pasarësit dhe të mos e marë edhe në vetë, mos e marë si një legjen, si një mitë. Sepse edhe në vetë, në kam të gjurë dhe më janë dukur të pa besushme, ose jo të vetë nga fëtë. Dhe në vonë kam arritur në konkluzonin që nuk është vetëm si shtuhet vetëm në institucionin pesës, apo, si shështën, edhe vazhdo të fatkeq që ebrejt në Shqipëri janë shpëtuar prej muslimanëve. Kjo është dhe tema që unë kam përgatitur për të folur, dhe se të bërë në Shqipëri. Pra, ideja është kjo. Ebrejt në Shqipëri, në luftën e dytë botërore, nuk është të tuan jetën, as vetë muslimanë, as vetë krishterët, për shqiptarë. Kjo është e vërtetë që më arritur edhe në sigurisht duke parë të realizohet. Në pranverën e vitit 2005, erdhi në Shqipëri, e pas pak muaj shkoi edhe në Kosovë, fotografi amerikano-ebre Norman Gershma, drejtori Fondacionit Islamik që quhet Beshë. Fillimisht në Tiranë, pastaj edhe në qytetet e tjera të Shqipërisë, Berat, Krujë, Shkodër e tjerë, sipas një liste që kishte në vete, zoti Gershman kërkonte dhe fotografonte qytetarë, dëshmitar nga familje që kishin strehuar ebrejt gjatë luftës së dytë botërore, ose pasardhës së tyre, por vetëm muslimanë. Për nga besimi fetar, dhe në ta krijonte një ekspozit fotografike dhe një album të veçantë në vonë. Arsyeja që janë fokusuar tek muslimanët në Shqipëri, tha zoti Gershman, është se bota, jashtë kësaj vende, as nuk e di që shqiptarët janë një vend musliman, se pesat e tyre, zoti, miku, për ta janë të shenjtë, dhe kjo është arsyeja që kanë shpëtuar nga vdekja e sigurt qindra mijëra ebrejnë të gjithë. Ndoshta pikërisht për këtë arsye, pra që ekspozita dhe albumi duhej vetëm me foto muslimanësh, po thuaj të gjithë ata që janë fiksuar nga aparati fotografik apo nga kamera e tij, kanë duar me një Kur'an ose ndërojnë si paseritit islam. Me sa duket, e zakoni vjetër fotografësh, që neve si do më të prezentojnë, në kujtojnë ata të komuna rrezikueshme, të cilët të rregullonin vetë dhe para se shkrim në aparatin, nuk haronin kur të këshillonin që është pak. Albumi libri, ose libri album, në titull Besa, nga Shqipëria muslimane, në thojzë, gjithmonë është në thojzë Shqipëria muslimane, në cilë sigurisht që kuptonin në kërë dhe. Dori dhe akoma me më shumë shkëtimtarë muslimane ebrejnë, në fatë muslimane shqiptarë në thojzë, dhe u reklamuar në një turne në Mbretërinë e Bashkuar. Pak më vonë, për librin Besa dhe për Shqipërinë muslimane, u shkruan gazetën e madhe gjermane në Welt, gjatë pushtimit gjermanë, muslimanë, shqiptarë shpëtuan nga 2000 evrejë. Die Welt 2011. Pastaj, i basën e librit, u përgatit një film, Besa Projektini, besoj ka parë shumë brejnë, kuadër dhe cilit, me shpëtimtarët e breme, po thuaj se të gjithë po ata, muslimanë shqiptarë,
me Kuranin e duar, apo duke nderuar me ritualin islam, u shfaqin edhe në vjetin e njohur CNN, emision të cilin më pas e mori dhe dha edhe top qeverit. Askush nuk e lënë dyshim qëllimin e mirë të Zotit Gjeshman dhe për këtë duhet të nderuar. Por, ndërsa e shkret në të drejtën e tij të punonte për Fondacionin Islamik Britanik, i cili për motivet e veta kërkon të tregojë botës, dhe thonë se një model islami, kjo gjë nuk ka arsye të bëhet duke deformuar historinë me të pavërteta apo gjysmë të vërteta, të cilat janë edhe më të rëndësishme se gjithë. Vitin e kaluar, një fotoreporter tjetër, i njohur në botë për fotot dhe ekspozitat e tij me ngjarje të njerëzve të veçantë, u befasuar në Korçë nga fakti se në këtë qytet të thonjë të Shqipërisë muslimane, prapë një njëti mentalitet, sipas tij, muslimanët pinin birë, por pinin edhe së bashku me të krishterët në të njëjtin vend në festën e birës. Kishte bashkëpunuar intelektual. Gazetari që intervistoi mund t'i tregonte një gjë që e din gjithë, se muslimanët e Shqipërisë janë po aq, e ndoshta edhe më shumë po exhaustavar, si pietar, se të krishterët e këtij vendi pinë birë, verë, raki e shtuzet dola, dhe ca prej tyre pinë jo vetëm në festën e birës, por kudo, edhe në kisha në xhami, po të jetë rast. Ata që i njohin historinë e Shqipërisë në thellësinë e vet, rreth të veta, me ti fare mirë se feja jonë nuk është aq e konsoliduar apo krahasueshme me është mëse e vërtet se në Shqipëri ka pasur dhe ka një islam normal, madje edhe modern, dhe se nga familjet muslimane janë srejuar shkutuar qindra e mira e brendja të rrugës. Është e vërtet gjithashtu se institucionet të tilla tradicionale, si besa, mikëpriti e tjerë, kanë luajtur një rol të jashtëzakonshëm edhe në srejimin e shpëtimit e brendjes gjatë pushtimit nazist. Por, ka një dokumentacion të bollshëm në arkiva, shtyp e libra, dhe ka ende gjallë të shmitar, që konfirmojnë të vërtetën e madhe e të bukur, se edhe strehimi e shpëtimit e brejve e zhvepër, as vetëm me banorëve në besim musliman, as vetëm me atyre në besim të krishterë apo bektashit, por vepër e gjithë shqiptarëve. Dhe në Shqipëri, një Shqipëri, as vetëm muslimanë, as vetëm me krishterë apo bektashit. Raportin e gjithë besimtarëve të dy feve kryesore në gjitha periudhat kanë qenë dhe 70 me 30%. Por e një Shqipëri e cila në të gjitha periudhat e shtetit shqiptar, që nga 1912 me pushtetur, shteti gjithmonë e shpallur dhe ka qenë laik. Pra ka qenë laik, nuk ka pasur asnjëherë fe zyrtare, por një bashkëjetesë fetare dhe etnike vërtet në harmoni dhe model për shumë kohë. Ndërkaq, edhe srejimi dhe shpëtimi e brendjes, siç nuk është merite e qytetarëve të vetëm njëjtë apo tjetër besim fitar, nuk është as ekskluziv e një institucioni të besës, nderit, nikut apo mikëpritis. Duke qenë e pamundur ta shpjegojë shpëtimin e brendjes me tërë faktorët e vet, pra duke shpjeguar vetëm me besën, kjo fjalë shndrohet në fagjike, e mistershme dhe vend dyshim edhe të vërtetën për atë rol që kanë luajtur besa apo mikëpritja shqiptare. Por gjithsesi pa të tepruar, sepse mikëpritja për shembull nuk është cilësi përjashtimore shqiptare, ka dhe plot topi të tjerë në një gjatë mikëpritës. Dhe me këtë bie në koherencë janë dakord me atë që u tha këtu, se nëse flasim me pa vërteta, ose pa argumente totale, shumë blanësh, atëherë historia kthehet në mit. Dhe jo rastësisht kanë dalë disa artikuj, edhe në gazetat tona, që e mendojnë mi se brezat e rritë sigurisht nuk e njohin, nuk kanë dokumentacion. Dhe këtu është rreziku interpretimit për stane. Edhe emrat e njohin në sistemës. E quajnë mit kur dashur apo pa dashur, dhe me të njëjtin fjalor, me të njëjtin formulim, me të njëjtën mendësi si të Ahmedinejadit të Tiranës. Ai quajnë mit.
E keqja është se veç tuajve, këto fjalë përsëritën si slogane, në shumë për fat keq nga politikanë. Zyrtara punojnë sa ambasadësh, që herë nga padia, herë nga kompleksi inferioritetit dhe duajnë, duar të rëkasin pa u menduar dyherë kur shohin ekspozita apo filma me thonë se Shqipëri muslimane, shpëtimtar musliman, dhe të taja. E të tjera të pavërteta, mjaft që i përgatisin e shfaqjen të huaj, sepse propagandojnë gjoja imazhin tonë. Se shkista. Gjithmonë, dhe sa klasu si pas në definitiv se ka gjithfarë dhe vitim. Këtu nuk është rasti për entuziazëm, sepse veç të tjerash në këtë çështje në marrë merren specialistë fushësh. Por ta monopolizosh shpëtimin e brendë tek besimtarët musliman, veç ignorimit të sigurisë historike, është dhe aspekti etik e moral. Sa keq do të ndihesh në atë parë, vetë ato familje muslimane që sakrifikuan për e brendë para fqinjit, shokut e mikut të tyre të krishterë që bëri të njëjtin sakrificë. Edhe unë kam bjerë të keq, kur dalim për gazetë, por me aty kemi qenë i lali. Dhe mbi të gjitha, këto të pavërteta dhe kjo mungesë përgjegjësie, dashur pa dashur provokon përçarje tek qytetarët, besimtarët të ferit të ndryshme. Ideja se feja jonë është më e mira, është më e pastra, nga kënd vështrimi antropologjik, është një mit. Juan Akbar Ahmed, shkencëtar islamik në Universitetin Amerikan në Washington. Krijimi i urave ndërmjet religioneve është një imperativ nëse dëshirojmë të ndjetojmë në shekullin e 20. Ambar shumë e fortë ala. Muslimanët krishterë në Shqipëri janë vëllezër siamesë, historikisht në shekull. Edhe punë të bukura, edhe punë të shëmtuara i kanë bërë bashkë. Edhe Shqipëria vetë, me di se nuk është as Shqipëri muslimane, as Shqipëri krishterë, dhe si sido që geografikisht është në Europë dhe me identitet evropian, nuk po arritën ne të bëhet evropiane në standardet e sotme, për përgjegjësinë gjithashtu të të gjithëve, e jo qytetarëve të njëjtë besim të tjetër. Në këtë udhë të fatit të përbashkët, edhe shpjegimi i shpëtimit të brendëve është një shpjegim besoj realist, vetëm po të analizohet të gjithë faktorët dhe jo të njëjtë. Aq më pak dhe të pavërtetë. Unë besoj se janë kompleks faktorë që kanë themen vjetesën dhe interesa së pari kombëtare, jetësore dhe ekonomike të të gjitha komunitetet. Dëshiroj të them disa prej tyre, të cilës sipas mendimit tim janë: 1. Pra të raporteve me hebrejnë kryesisht po dhe nuk kanë konsoliduar dhe kanë shkuar në këtë rezultat të shpërtimit të hebrejve gjatë luftës së dytë botërore dhe kryesisht të pushtimit nazist. Pra, një nga faktorë, fshinjësia e hershme dhe e gjatë në hebrejnë. Hebrejnë, si kurse grekët, janë fshinjët më të vjetër të shqiptarëve. Ata kanë ardhur që nga shekut e 2-3 para Krishtit, dhe fshinjërimi, kurse 2000 vjeçare, është në bazat e kësaj njësie që reflektohet edhe në vonë, edhe në sakrificën e tonë. 2. Hebrejnë kanë ardhur jo si kushtues, por si emigrant, palexhin, dhe për këtë arsye shqiptarë u kanë bërë vend. E u kanë ardhur në ndim, si kurse dhe në vonë, emigrantët grek, serb, maqedonës dhe tjerë. 3. Në vitet kur hebrejtë emigruan në vistët shqiptare, ka pasur e në tokat lira, e pjellore, në faun me florë. Po ashtu, edhe nevoja të vendësve për krah pune, sidomos në ato zonate që ishin specifike për ardhësit. Ju e dini fare mirë, profesionet specifike të hebrejve, që kanë orëndrejse dhe për të farë gjërës që vendësit ishin. Nevoja pra i shtyrë ka një. Ky besoj është nga shkatjet kryesore nga i cili përfitojnë, po nga kudo në botë emigrantët, me të eshën sepse si bie dhe shihet aktualisht në qartë, për shkak të komunikimit intensiv e globalizmit tërsi, pritësi, sa vjene ngushtohen edhe vetë në teritore e në pasurit e tyre kombëtare që e shohë sot me zbime edhe dhunshme, me logikën elementare kanë mallin e tyre si të shjerë. Ndërka që regullat e Evropës bashkuar kojnë trajtimin
njerëzore. Ky besoj pra thash. 4. Hebrejt gjetën në vendin tonë një traditë konsoliduar të bashkëtesës etnike dhe fetare, dhe pa gjurmë antisemizëm. 5. Lëndësit mikëpritës nuk ishin fanatikë në fenë e tyre pra shqiptarë dhe ritualet e tyre dhe e pranonin të ndryshëm, edhe në besimin fetar, së bashku me ritualet dhe objektet e tyre të kultit, që i mbronin dhe respektonin një lloj si vetë. Zotë Qeqo, duke përndëruar për kujtimet edhe 2 minuta po, për që brenda agendës i Balleterit. Se disa do të tre. 7. Hebrejt e shpëtuar nga nazismi në vitet 28-24 për shqiptarët nuk ishin përvoja apo prova e parë solidaritetit miqësor dhe sakrificës për tjetrin në hall e në fatkeqësi. Vetëm pak muaj më parë, pas testatore të vitit 43, kur kapitulloi Italia fashiste, shqiptarët e harruan në librin që i kushtoi evrau dhe strehuan dhe shpëtuan rreth 20 universitarë e ta zonjënika. Në Shqipëri, bashkë me shqiptarët dhe ëndës, kanë banuar e banojnë edhe komunitetet e greme, makedonësve, dhejme, romëve e tjerë dhe natyrisht. Solidariteti sakrificat e për ta do të ishte krejtë e njëjtë si e ndaj e greme, nëse ata do të ndodheshin në kushtet pavarësisht etnisë të besimit të ta. Sikurse individët edhe shtetet e kombet vlerësojnë sidomos nga kultura e konsensusit. Institucioni i bashkëtesës dhe harmonisë fetare dhe etnike në Shqipëri është një konsensus i madh dhe i vyer historik, i arritur gjatë shekulljve dhe sigurisht me kosto të përkatëse. Ky konsensus nuk është thjesht një besë, një betim individësh, aq më pak një bashkim e shtrëngim duarsh i krerëve të institucioneve fetare, siç i shohim në qendrime protagonistësh në fotoekranet televizionit. Nuk është një marrëveshje ceremoniale, titullarësh apo politikanësh e pasuar nga firma e vullet përkatëse. Konsensusi i madh i bashkëtesës dhe harmonisë etnike dhe fetare në Shqipëri, i shqiptarëve me zveli, së pari, por edhe me të ndryshmit, që bashkuan fatin me ta, si çdo konsensus i vërtetë e gjatë, është themeluar e ngritur mbi baza interesash jetike, ekonomike, të mbijetesës ekzistenciale, ku dallojnë sigurisht ato kombëtare e bashkë me to dhe interesat kulturore, fetare, morale, etike e tjerë. Meritët e shqiptarëve se kanë ditur jo vetëm të ndërtojnë një konsensus në tyre, por dhe të mësojnë të kulturë konsensusi edhe ardhët dhe evangji me kultura e besime të ndryshme. Por dhe ardhësit të ndryshmit kanë pasur meritë të përvecojnë të kulturë. Platforma e rrëllimit son kombëtare që frymëzoi edhe dashurinë e shkuarit në serb, grek dhe bulgar, si shkruan në Trashëri, gjend besojnë në mishërimin më të bukur e kniga poezit. Më të bukur, Himni Flamurit Fanorit, poet, historian, këngëtar, muzikolog, ish kryeministri, por edhe themelues i kishës ortodokse autoqefale shqiptare. Dhe janë këto 4 vargje që lexoj. Flamuri që vjen dhe Shën Konstantin, pajton islamin me krishtërinë, shpall hemisferin dhe zërimin, flamur, bujar, për njërësit. Është me shumë interes një e teksteve të himneve kombëtare, popullit të botës. Himni Flamur, i votuar në vitin 1926 në Norim, më kanë citur shumë disa prej këtyre teksteve dhe nuk besoj se të kërë, po të them se është nga më të burit, idejnë dhe për Evropën e nëshkuar. Nacionalizmi shqiptar është sekular, vërem në të drejtë analistit e njërë se Emil Balkanit nga mërsh Bugajski. Në Europën e sotë, pa viza, bashkëtesa me diversitetin etnik, fetar, mësor, kulturor, është kriteri civilizimi dhe kulture, kusht ekzistencë. Shtetet unifetare janë të vjetruara për Europën moderne, shkruan Karl Popper. Shqipëria nuk ka nivelin e Greqisë, mandje as të Serbisë, me gjithë krizën të shtetit. Por nuk të duket as pak normale që në censuset, regjistrimet e tyre, popullsisë, si në njeri në shtu dhe në shtetin tjetër, thuhet se rreth 98% e shtetatve janë besimit krishterë ortodoksë. Vetëm shifra prej rreth 800.000 emigrantë shqiptarë që kanë shkuar në Greqi e të shumicën e besimit musliman do të ndryshon me 8%. Për dekadat të erën afirm në kryeqytetin e vendit nuk lejohej të ndërtojnë në pak një xhami e vetë. Shqipërisë dhe shqiptarëve nuk vjen shumë gjë, por këtë pasuri, këtë prioritet e ka, sido që nuk është në listën
e 12 prioriteteve të Bashkimit Evropian. Është ndoshta nga raste tepër të ralla, me bindje jo pa krenari, të thuhet e të shkruhet fjala model. Në Shqipëri, me së paku 4 besime fetare, dhe që nuk ka njohur kur lufta në motive fetare, janë dukur e duken absurde luftat tilla si e 2 shekullore në Iranë me Veriut, lufta në Irak, në Kipër, në Ndarë, në Greke, të tjera. Shqipëria, me gjithë sëmundjet që ka, nuk vuar nga sëmundja e daltonizmit. Syrit shqiptarit do t'i duke e monoton një qytet bardhëzi, me vetëm xhamia, apo me vetëm kisha, vetëm me veshjet e zezë të klerikëve krishterë, apo vetëm ato bardhëzi e shqip klerikëve muslimanë apo krishterë. Bashkëjetesa dhe harmonia fetare dhe etnike ka bërë që në qytetet tonë, sido që ndë, jo si qytetet në pasur të Europës, të ngjajnë galerive të artit, ku bashkë të ngjyrat kombëtare të rinë bukur dhe në harmoni plot edhe ngjyrat e të tjerëve, thonse, vepra arte e monumente kulture. Bashkë me kishat, xhamia dhe teqet, edhe sinagogat e brejen, aq sa kanë lënë ka shkatruar barbaria e kushtuesve nazist, sidomos kushtuesi fundit nazistët gjermanë, të cilët vetëm i brejnë pranë gjatë 6 milion në botë gjatë lutës së dytë. Në Shqipëri, siç dihet, u shkutuan gjithë drejt, ndërkohë që në fund të lutës së dytë botërore rezultonte që komuniteti hebrej ishte shumë fishuar në krahasim me paralotën. Ndërkaq, dokumentet tregojnë se Berati e shqendra që priti dhe shkëtoi më shumë hebrej, që nga viti 1921, qyteti Berati priti rreth 600 hebrej të ardhur nga Kosova, 94 familje dhe 87 individ, të cilët gjetë në stresh të tim kohë. Berati pra shkëtoi jo vetëm hebrej të vetë, rezident, por dhe ata të ardhur nga Europa Qendrore Ballkani, duke bërë kështu një rast tepër i veçantë edhe në botë. Kjo shpjegohet me gjithë ata faktorë që përmendëm, por do të veçoja bashkëjetesën shumëllore fetare etnike, i cilin e sheh cili do fare në arkitekturë, në sjelljen e jeshtë. Një toponimi e tërë dëshmon jetën dhe jetesën e hebrejve në qytet. Lagja e Qifutit, vari i Qifutit, qafa e Qifutit. Këto bashkë me dokumentat në arkiva, libra dhe dëshmitarë që ndë jetojnë në banesat e cilëve janë strehuar shkullore brejnë që lutës së dytë, i bëjnë ata të afërt e të përditshëm. Dhe nuk janë vetëm muslimanë, të dëshmitarë. Nga 38 familje e individ që udhëruan nga bashkia e qytetit, 18 janë të besimit krishterë. Bashkëjetesa dhe harmonia fetare ka bërë bashkë edhe sakrifisa, të kësaj natyre si qanë bashkë, madje edhe përzjera në lagje dhe xhamia. Ruajtja nga të gjitha objekteve të kultit është një kulturë e hershme, duke çudi se si gjatë 5 shekullit Sulejman Osman, kishat dhe veprat e artit brenda janë ruajtur të paprekur. Arti ekumenik në Berat, sikurse në gjithë Shqipërinë e që shfaqet në veprat e artit mesjetar, dëshmon edhe për artistën dhe por njerësh edhe bashkëjetesë qytetare. Për të përmendur vetëm një, afreska e piktorit të madh të mesjetës, Onufrit, në katedralën e Shëmburisë në Lagjin Kala, ka në qendër një klerik të krishterë dhe një klerik musliman në Kërësëmburit. Në Berat, festat e besimtarëve të njerëz fe ishin e janë dhe të tjerëve, drekë e Pashkës, për shembull, miq të ftuar, besimit të janë në mesjetës. Asnjë proces verbal apo civil për çështje fetare nuk gjendet në qytet në asnjë periudhë, në asnjë regim. I libër në këtë qytet, mua, atëherë fëmijë, më duke gjëra më normale që ne kishim aq shumë festa. Gati çdo javë kishim festa se të shkon në shtëpi njëri tjetër. Ka dhe plot fakte, detale, dokumente që vërtet befasojnë gjithkënd, por në fund do të doja të citoja një dokument në saktë një ferman. Është fermani Sultan Abdulazizi, i cili e tregon Berat në fund të shekullit 18 ose në vitin 1225 sipas kalendarit arab. Po citoj ferman, me kërkesë të popullsisë muslimane dhe ortodokse të qytetit Beligrad dhe Arnaut, Klapa Berat të Shqiptar, urdhërojnë ngritjen e kishës së shëndërisë në qendër të qytetit. Edhe citoj dhe kam. Por ndoshta edhe ende më befasues është lajmi që morëm këto kohë të fundit nga gazetari Marin në kanalin televiziv Top Channel në rubrikën e tij. Po citoj
një lajm që është dhe një nga gazeta. Në fshatin Marin Barleti të Kurbinit, banorët me shumicë muslimane kanë ndërtuar me kontributin e tyre një kishë, për ata pak bashkëtarët e tyre me besim katolik. Pas kësaj, të atë fundit kanë vendosur të ndërtojnë një xhami në shenjë një njohje të kishën që kanë ndërtuar bashkëtarët e tyre muslimane. Marin Barleti duhet shpallur vend telegjimnazhi për politikanët, shkruan e vetë një gazetë që e publikojë. Besoj se është mirë të shkojnë në qytet. Faleminderit. Will share with us our collective memories, but I want to kindly aware our participants in this panel to stick to the time, at least not more than 10 minutes each. Thank you. Thank you for inviting me. I don't know what is collective memory. I have my own memory. But while I was hearing here, I understood that two previous speakers demonstrated us the example of collective memory. And this collective was their own family. They personally didn't do anything to shelter the Jews, but they inherited from their parents the memory about how it was done, and they transferred this memory to their children. And this is what I would call collective memory. What about non-collective memory? What happened in Albania with the Jews through the centuries? And the book is written in Albanian. It has a little summary in English, and I was so impressed with this because in my memory as a Jew from Soviet Union, I have my father's sister given over to the Germans in Ukraine. She was married with the Russian, but the neighbors reported to the Germans who she was, and she was killed. So this is my memory. Thanks God, I never experienced anti-Semitism, which was flourishing in Soviet Union, but just my personal experience doesn't have it. And when I come here and I find out that Albania never had anti-Semitism, and even more, that Albanian population after the war, Jewish population in Albania after the war was bigger than before the war, it struck me. So not mentally, it struck me, my emotions. And I wrote a story. We heard here a lot of scientific terms and so on. But if you don't mind, I will quickly read you the story to make you feeling, not thinking. And probably from this feeling you will think the same way I do. I don't know. Anyway, this story I wrote on the base of this book. And this story was published in local newspaper in English. It was published in Association of Jewish Refugees. So, what if it were I who had found him naked and shaken from the terror with the letter J stamped on his forehead and prayer for mercy in his eye? What if it had been my country under Nazi occupation and had been the death penalty for hiding a Jew? What if it had been I and my entire family of 17 persons who had been transported almost 100 kilometers from our native monastery to Skopje, to a concentration camp where we were all told to live our last day? So it's the question that I asked myself. I put myself in the place of these people. I try to imagine myself as one of this Jewish family. I try to feel the way they did when they decided to save one man
to carry on the family name. They drew lots and Joseph pulled the straw of salvation. His loved ones collected all the money and valuables that they had, and he paid it all in ransom for his freedom. It is at least 155 kilometers from Skopje to Tiranë, the Albanian capital, where Joseph found shelter until the end of the war. There is no information about all the people who helped him escape. I found among other incredible life-saving stories the names of only 3 families in Apostle Katani book, The Jews in Albania over the Centuries. It was midnight when Joseph knocked at the door of Tirana eye specialist Christopher Christidi. His shabby clothes and a long beard showed just how much he had suffered, recalled Dr. Christidi. I helped him with some new clothes and sheltered him in my house for some time before I could find other safe place for him to stay. We hid him at first in villages around Tirana, then in Durrës and again in Tirana. Nora Sheko Imani says Joseph was sheltered in Iraqi Laco and came to her house in El Basani Street in Tirana from Dr. Christidi. He was a young man, thin, swarthy and nice. When he took his hat off, I was shocked when I saw a J stamped on his forehead. I heard the Nazi who had done it to him. The story of his escape from the Nazis and how much he had suffered on his journey from Skopje touched me deeply. He told me how Nazis rounded them up in camp in Skopje. There were 17 members of my family. We were all anxious to know what was going to happen to us. When we learned when we were all going to die, we decided that one of the men in our family had to escape in order to carry on the family name. We drew lots and I, Joseph, was chosen one. My family handed all their money and valuables over to me, and I walked up to one of the less fearsome-looking German guard. I offered him the money in exchange for letting me out. He escaped and I left. That same night, I learned later, all the prisoners had to undress and were burned the next day. Naked as I was, I traveled through the night and finally came upon a village where I found a cattle shed and hid in the straw. In the morning, when the owner came to feed his cattle, he found me there. He was shocked to see me naked with my forehead stamped and my sad face. "What are you doing here?" he asked me. "I will be destroyed, I will be dead. Please leave." 2 minutes left. Okay? So, you understand what is the end of this story. Looks like I cannot finish it. But the end is in this case, it's a happy end. And Joseph came to Israel, and he writes to his saviors, "I'm waiting to serve you." And I think that now is time when everybody understood, European Union, people from other countries, they understood that it's a time to serve to the country that gave a great example to the civilized. You know, even in your program, you call this country minor country. We speak about minor signs of memory, no minor country. Okay, but even minor sign, what does it mean? I think this is a great sign of a memory. And not only memory, but the sign of experience that should be transferred to the whole world to learn how people save other people.
Probably later on you will see the movie about Scarlett Epstein, who is the biggest advocate of Albania saving the Jews, because she herself, this is her book, she was saved in Albania thanks to the King Zog, who gave visas to the Jewish people escaping from Nazi, and it was the only country that actually was saving the Jews, not telling, but giving people the chance to survive. What I am doing now in Albania, I greatly appreciate this country. I feel very comfortable here, and I try to do my contribution to promotion of this country. So here you see on this photograph, you see the Albanian folk dress with the Star of David on the apron. Star of David is very common decoration everywhere. It doesn't mean that it symbolized at that time, symbolized something related to Jewish religion. But because now it's a symbol of Israel, I use this symbol to create an accessory. You see, I have a scarf that I made out of this photo. Here is another scarf. It's different, different fabric, but it's also made of this photo. And here you have a card that tells about the story how the Albanians saved the Jews. So when people get it, it goes like my ambassadors to different countries, and they tell the story. This is my way of education, of sharing my feelings, not education, but this is how I feel. And this is for the men, the same picture, different design. You have a tie here, and this tie tells the story about how Albanians saved the Jews. So that's all. Do you have any questions? Thank you very much, Mrs. Forli. Për zemërsisht e gjithë parafolësit që kanë me ne kujtimet e tyre kaq interesante duke dhe kushtuar këtë konferencë. Kalojmë tani në panelin e dytë, pikërisht në atë të memorisë të komunizmit. Një periudhë pothuajse 30 vjeçare, e cila padyshim ka lënë një impakt të rëndësishëm në historinë e popullit tonë. Ftoi në fjalën e saj zonjën Samira Çaku, doktore e shkencave, shefi i departamentit të qeverisjes politikës dhe komunikimit pranë Universitetit Marin Barleti, ndajmë me temën me titull Rikthimi i komunizmit, frikë apo nostalgji. Ju falenderoj. Nuk dua të dëmtoj memorien tonë kolektive, sepse e shikoj që jemi të gjithë shumë të njohur. Kisha parashikuar të flisja pak, ju premtoj ju më shumë se 4 minuta. Që 4 minuta më durone, po i heq të gjitha slajdet dhe dua të ndaj me ju vetëm një notë. Komunizmi është temë shumë e gjatë. Problemi që është kyç dhe i madh, i debatueshëm, a ka kryer krime ky komunizmi? A mund të quajmë komunizmin perandoria e së keqes? Pavarësisht mendimeve që danë dhe vota sot, pozitivisht ose negativisht, për këtë komunizmin tonë, me emër emërizëm, unë do thosha me plot gojë. Po, ka kryer krime. Dhe krimet nuk janë vetëm ato 2000 varre të zbuluara, 4500 varre ende të pazbuluara, 150.000 të internuar. Po bëhet enciklopedia e të humburve dhe mendohet që të shteret tek volumi 10. Krime të mirëfillta. Por a justifikohen këto? Dikush më thoshte një ditë se dhe Robespierre e solli demokracinë në botë duke vrarë 40.000 njerëz.
mund të jetë kurrë paralelisëm. Komunizmi nisi dhe mbaroi me terror në çdo moment të historisë së vet dhe kur ishte më i konsoliduar, pra kreu krime. E megjithatë, unë them, nuk janë vetëm këto krimet e komunizmit, vetëm të internuarit, të vrarët, të syrgjinosurit, por krimet e komunizmit janë dhe